Përshëndetje shenjëdashit, ja ku jemi përsëri edhe sot si çdo fundjavë, gjithmonë tani është bërë e përjashme kjo punë. Jemi në parashikimet e javës për shenjën tuaj, një javë që shqyra Zot gjërat po fillojnë të përmirësohen. Kemi dalë nga influencat negative me pjesën më e madhe e tyre, tani të shohim dhe të shpresojmë se çfarë mund të shohim ekonomikisht, financiarisht, personalisht dhe profesionalisht. Të paktën prej këtej në vazhdim, njohje të reja, shumë dashuri do ketë ky fund muaj, dhe bëhet qefi për këtë gjë. Uroj vetëm të zgjasin, të kenë kozjatje, por që edhe financat fillojnë të përmirësohen, edhe për çështje karriere mund të filloni të shpresoni për më mirë. Ju të ditë që të parë do mirë prisni Saturnin në shenjën tuaj, dhe ata 25 në vazhdim, deri në shtatori të pak do të jetë në shenjën tuaj, pastaj do kthehet përsëri në peshk. Dhe do ju testoj, por që këto do i shikojmë atëre kur duhet i shohim, postimet të tjera. Sido që të jetë, ju uroj një javë sa më të mbarë dhe fillojmë direkt me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëre, nesër fillon dita bukur, fillon me të kuptuarit të asaj çka realisht keni arritur deri tani, do me thënë bisedat që do të bëni nesër, reflektimi që do të keni kundrejt të tjerëve apo të tjerët kundrejt jush, gjithçka do ju çojë në konkluzionin se mirja keni dalë, se keni dalë keq. Do të jeni të kënaqur do me thënë me arritjet tuaja, me realizimin e pjesë më të madhe të objektivave tuaja, megjithatë e kuptoni dhe vetë dhe dini shumë mirë se ka akoma ende shumë gjëra për tu arritur. Ama, sido që të jetë si plani i parë, vjen realizimi, vjen të ndjerit mirë me veten dhe mund ta themi plot gojën se keni arritur plot gjëra deri më tani, të paktën kështu do të ndiheni të plotësuar, të arritur mirë me veten tuaj, kështu që vjen një farë vlerësimi nga të tjerët që ju ndihmon dhe juve të shikoni veten me tjetër, ta merrni veten me tjetër lloj syri, sidomos juve që kishit humbur vetbesimin para pak kohësh më përpara. Shiko se nuk është thjesht kaq. Ka shumë gjasa që nesër dita e hënë do me thënë, t'ju vite propozime të caktuara që do testojnë atë, pikërisht atë që po them, vetbesimin tuaj, do me thënë, propozime do keni, oferta do keni, për të arritur qëllime edhe më të larta, objektiva edhe më të mëdha, dhe përsa i përket aspektit personal, edhe ati ekonomiko-financiar, e me radhë. Çështja është juve si do e menaxhoni situatën, nuk e di, por që prap mundësi do i keni. Përsa i përket ditës së martë, kjo është një ditë e cila ose gjatë së cilës do të jeni shumë të paqëndrueshëm përsa i përket humorit tuaj. Humori juaj do të jetë totalisht i paqëndrueshëm gjatë ditës së martë, do dalin në pa edhe frikë dhe pasiguri që kanë lidhje me të kaluarën, me marrëdhëniet tuaja në çift, në marrëdhëniet tuaja në vija të përgjithshme, me çështje familjare që ju që jeni të paktën çift, që jeni të martuar dhe i keni pas këto probleme, duket se nuk i keni zgjedhur ende, do me thënë akoma aty frika është. Mos harroni që u thash avash Saturni po bëhet gati të hyjë në shenjën tuaj dhe për ju që nuk i keni themelet e forta në marrëdhëniet tuaja, në jetën tuaj, për ëndrat që kërkoni të arrini apo çfarëdo gjë keni arritur të keni dashur të arrini deri më tani, do ju testoj dhe po fillon avash të ndikoj të paktën në plan psikologjik pikë së pari, ama nëse do jap një këshill për sa i përket ditës së martë, mos merrni vendime të nxituara e para njerë, dhe sidomos vendime që bazohen në frikë, në pasiguri, për çfarë do lloj fushë të jetës tuaj, ose kudo që ju kërkohet një farë vendimarrjeje, mirë është ta shtyni nëse keni mundësi. Për sa i përket një udhëtimi të largët që po planifikoni, edhe kjo është çik 50 me 50, do me thënë, jo se nuk do arrini destinacionin tuaj, do e arrini, por duket shumë qartë që ka një farë risku, ka një farë rreziku, sidomos juve që kërkoni të ndryshoni jetën tuaj duke ndërmarrë një udhëtim të tillë, do me thënë. Kuptohet shumë qartë për çfarë po flas, do me thënë ndonjë anije, nuk e di se si udhëtoni ju dhe se si arrini atje ku doni të arrini ilegalisht, por që sido që të jetë, po ka diçka të tillë kjo dita e martë, ose një bisedë që ka lidhje me këtë udhëtim, ose thjesht një udhëtim konkret. Me financat bëjmë kujdes, nuk investojmë, nuk u besojmë fjalëve që dëgjojmë në lidhje me financat, çfarëdo gjë të na premtohet. Në qoftë se mbyll në një marrëveshje ekonomiko-financiare ditën e martë, dini që ose nuk do zgjasi, ose nuk është tamam ashtu sikurse po ju thuhen gjërat, do të thënë ka një farë gënjeshtre brenda vetes së vet, dhe në përgjithësi ju them, evitoni vendimarrjet e mëdha, evitoni gjërat e rëndësishme, punoni me veten tuaj por do të karakterizoni nga këto luhatit e humorit dhe duket se kthehen situata nga e kaluara që duhet t'i zgjidhni akoma nuk keni mbaruar domethënë me çështje të tilla. Përsa i përket ditës së mërkurë, jemi akoma në fazë shqetësimesh apo jo, sidomos juve që ju a thash
keni probleme në familje, keni probleme ndoshta me ndonjë nga fëmijët tuaj, që në base është, nuk e di, varet çfarë problemi ka ai çlimiu juaj, po që mund të jetë adoleshent dhe aty më tepër dalin këto probleme dhe shfaqen, ose mund të dalin probleme me ekonomiko-financiare, me këtë lloj natyre, ose keni akoma nuk e dini se ku qëndroni në lidhje me financat, me punën tuaj, me jetën tuaj në vija të përgjithshme. Të përkohshme janë këto situata, nuk është të zgjasin përjetësisht, ama për aq kohë sa zgjasin kërkojnë reflektim, kërkojnë një menaxhim më të mirë, kërkojnë që të angazhoheni tamam me këto çështje të zgjidhni më në fund. Do të thënë, shqetësimi aty është situata është e paqëndrueshme, filloi që ditën e martë tregoj ato tendencat e veta, por që të lutem shumë, do të thënë, angazhohu pak dhe kupto se ku duhet të fokusohesh më shumë dhe çfarë ka ardhur momenti ta ndryshosh rrënjësisht në jetën tënde. Përsa i përket ditës së enjte, e kuptoni se jeta me cikle është, atë që po ju them, mbyllet një cikël, hapet një cikël i ri dhe shumë prej jush jeni duke mbyllur ciklet e caktuara. Tani fakti që Saturni vjen në shenjën tuaj, edhe kjo një cikël i ri është që hapet, ama njëkohësisht, keni parasysh kur Saturni vjen në shenjën e secilit, atëherë tregon se po ka ardhur momenti të mbyllet, të mbaroj diçka për të nisur diçka e re, dhe kjo është vetëm një gjë e sigurt. Pastaj varet se si në çfarë bazash do vi dhe në çfarë bazash do punoj. Ama sidoqë të jetë, një pjesë e mirë e juaj apo mbyllni këtu një cikël 10 vjeçar ngjarjesh që ju tronditën, ju lodhën, ju raskapitën. Këtu më tepër do e gjeni veten juve të 10 që të tretë që pavarësisht se Plutoni për shkak ka kaluar në shenjën e ujorit, ka qenë pak para pakosh në shenjën e Britsjapit, juve të 10 që të fundit fare, të ditëve të fundit akoma e ndjeni influencën, pavarësisht se ndodhet në ujor, nuk mbarojnë kaq kollaj. Energjia është energji, do me thënë shtrihet, sidoqë të jetë pak para, pak mbrapa, ende jeni në influencën e kësaj gjëje, pak a shumë, ama sidoqë të jetë, kuptoni shumë që ka ardhur ky moment dhe pjesën më madhe prej jush dhe mezi po e prisni, do me thënë, po e ndjeni që diçka e re po vjen, por pasi ka mbaruar diçka, është mbyllur përfundimisht. Çfarë do lloj gjë qoftë ajo? Pra këtë që ta shikoni shumë qartë ditën e enjte. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte kujdes iluzionet, kujdes gjërat që ende nuk kanë përfunduar, akoma jeni duke jetuar pjesa më e madhe prej jush në botën e ëndrave të çuditërave ose në një botë iluzionesh, gënjeshtrash, mashtrimesh, manipulimi, ku vetë keni futur veten tuaj. Kujdes, çfarë do gjë diskutoni ditën e premte, ju thuhet, ju premtohet, është e bukur shumë, nuk është aq e bukur sa mendoni ju, dhe kujdes, nuk i vëmë në rrezik vlerat e mëdha të jetës tonë, persona, punë, ekonomi, çfarë do gjë që është për gjëra të përkohshme, sado të bukura të mund të duken. E premte ishte kjo, përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku stabilizoheni diku, do të thënë dita e shtunë jep mundësinë që të shikoni mundësitë që keni për tu stabilizuar diku, në një banesë të re, në një familje të re, në një bashkëjetesë, në një punë të re, në çfarëdo gjë qoftë, këtu po hyni në një fazë të re të jetës tuaj, shumë më të bukur nga ajo që po lini pas, dhe pjesa më e madhe prej jush keni qenë të detyruar ta bëni këtë lëvizje sepse çdo gjë ishte vjetëruar dhe erdhi momenti që ta ndryshonit. Pra, po flasim për ndryshim jetese. Përsa i përket kësaj jave, përsa i përket çështjeve që kanë lidhje me shëndetin tuaj, ju lutem shumë merrni seriozisht. Mos i kaloni kështu, ajde mos e do kaloj dhe nuk është asnjë gjë. Çfarëdo lloj ngacmimi të keni, mundoni ju lutem shumë ta trajtoni ashtu sikurse i takon, sepse për këtë pjesë nuk folëm, por ama që ditën e martë e këtej mundoni të qëndroni sa thua të kujdesshëm me ato shqetësime që organizmi juaj po tregon, duket se ka një farë sinjalizimi aty që thot kujdes. Përsa i përket ditës së diel tani, dita e diel është dita ku keni një përballje me një person, i thoni gjërat ashtu sikurse duhen thënë. Nëse jeni në një, nuk e di, çështje gjyqësore, ligjore, kjo gjë zgjidhet më në fund. Shumë prej jush mund të jenë duke diskutuar se si do vej një çështje divorci, gjëra të tilla domethënë, me çështje ligjore gjyqësore jeni të angazhuar më tepër ditën e diel, por edhe mund të jetë dita ku shikoni se si drejtësia kurdo vjet në vend, jo nga njerëzia, por nga Zoti atje lart. Kështu që mund të keni edhe një ditë karmike dita e diel për ju, ku shikoni se si ndonjëherë fati ka ato mundat e veta se si i çon gjërat në vend. Përsa i përket universit pastaj ka një mesazh për ju që thot vijnë kohë më të mira dhe mundeni shumë mirë ta shijoni atë çka vjen prej këtej e në vazhdim. Nuk jeni bërë vetëm për punë, nuk jeni bërë vetëm për angazhime, as për të vuajtur, jeni bërë edhe për të shijuar, kështu që avash kanë për të ardhur ditë më të mira, persona që vinë në jetën tuaj ju ndihmojnë të arrini qëllimet që keni vendosur vetes, atje ku nuk keni arritur dot vetë,
do të arrini me ndihmën e të tjerëve. Përshëndetje shenje Demi se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, një javë e cila ju ndihmon ekonomiko-financiarisht të meni veten, përjashto thjesht të ditën sot mos më diskutoni për gjëra të rëndësishme që ka lidhje me ekonomi me financa. Nga data 24 tutje filloni, bëni çfarë të doni ju, por që deri atëre të paktën me kujdes. Dhe për sa i përket dashurisë, njëjta gjë. Shumë persona vinë jetën tuaj dhe kjo gjë është gjë e bukur, pra nga ana sociale do të kënaqeni mjaftueshëm prej këtej në vazhdim dhe po shumë joje të reja, shumë flirte, shumë dashuri kanaje në vjet të përgjithshme. Dashuria, financat, po dhe karriera, them se për të gjitha avash do filloj të japi me nga pak. Tani, përsa i përket kësaj jave, fillon java me thash, deri datën 24 me çik kujdes, kështu që dhe nesër ditë hë nesër, duket shumë qartë që po luftoni akoma për të arritur qëllimet tuaja, po këto qëllime sa më shumë duket sikur ju përpiqeni, aq më shumë këto bën të largëta, të vështira për tu arritur, dhe ndoshta po përpiqen të t'ju thonë një gjë, do të thënë, kur mundohemi dhe nuk arrim asnjë gjë. Ndoshta është në momenti të ngadalsojmë pak hapin dhe të pyesim veten, ore ja vlen vërtet, ore mos po lodhem kot, ose mos ndoshta universi me të vërtet po më bën të kuptoj që këtu nuk ja vlen. Dhe keni për ta kuptuar të gjë në fund të ditës, pasi të jeni azauruar komplet, do të thënë, të mos u ketë mbetur më pikë fuqie, do kuptoni se këtu, në këtë përpjekjen tuaj për të arritur pikërisht të lloj objektivi, që mund të jetë një vend pune, mund të jetë një marrëveshje, mund të jetë një deal, mund të jetë një, nuk e di, një person që do ta keni jetën tuaj, nuk ja vlen në fund të ditës. Por që sidoqë do ju duhet një ditë tjetër për ta kuptuar këtë gjë dhe për të arritur pastaj në konkluzionin që ndonjëherë kur nuk duhet, duket gjëja që në fillim. Për sa i përket ditës pa vazhduar te dita tjetër, ju them ashtu se dita e hënë sjell vonesa, bllokesa, shtyje gjërat, nuk arrit ai objektivi, e tham siç e duam ne, po dhe për sa i përket shëndetit, kujdes, mos e çoni veten tuaj në ekstrem, do i vuani pasojat më vonë dhe do më kujtoni. Mos e çoni veten në ekstrem. Për sa i përket ditës së martë, ja ku jemi. Pse do lodheni ditën e hënë kur vjen dita e martë dhe ju thotë lodhu budalla lodhu. Kur unë të them mos u lodh atje ku them unë, por thjesht dëgjoj çfarë të them unë. Kështu që universi ditën e martë ju asjell gjithçka krahapur pa u lodhur juve fare, thjesht dita e hënë është një ditë sfide, është një ditë prove pikërisht për të testuar se sa besim keni tek vetja juaj, po tek ajo çka ndodhet mbi ne, si të thuash. Kështu që për ato gjëra që nuk arrini dot ju vetë, ditën e martë vjen universi dhe ju asjell kështu në pjatë të argjend ju asjell. Kështu që e bukur shumë dita e martë, shumë e bukur do thosha, rastësia mbret i botës, ju çon atje ku duhet në vendin e dur, takoni personat e dur për të zgjidhur çështjet që duhet të zgjidhni. Çfarë do gjëra shohin ato çështje? Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është një ditë që favorizon bisedat në çift, jashtëmase shumë mund të merrem vendime shumë të rëndësishme në marrëdhëniet në çift, një bashkëtesë për shembull, një martesë, një fejesë, diçka më që ka mbetur shumë pezull në kohë, domethënë u lof tashmë si çështje, do ta kishte marrë këtë hap ose ta kishte dhënë këtë hap që shumë kohë më përpara, por nga ana tjetër, për të gjithë ju që nuk jeni në të kushte optimale, mund të jetë edhe një mbaresë, një marrëdhënie, një lidhje shumë e gjatë, por që nuk çoi gjikundi, u prit shumë të merre një vendim, por nuk u mor kur. Kështu që ka ardhur momenti ndoshta t'i japim fund, pra varet se çfarë sa baza të forta ka lidhja marrëdhënia juaj, ju që e keni ndarë mendjen, por që jeni vonuar tash më shumë, mund të vazhdoni përpara sido që të jetë një bashkëtesë, fejesë, martesë, ju që e shikoni që nuk shkon gjikundi, e mbyllni këtu. Por që ju meshkujt jeni ata të cilët të shenjës, domethënë jeni ata të cilët jeni protagonistët e ditës së mërkurë me vendimet që do të merrni, juve femra thjesht shikoni se çfarë do ju vi. Për sa i përket çështjeve që sapo trajtova. Kështu, dhe për sa i përket ditës së mërkurë. Për sa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita ku vazhdoni punën ashtu sikur se keni nisur. Këtu do i referohesha më tepër juve që jeni të angazhuar me punë krijuese, që punoni për të realizuar një që të them tani, që merreni me organizime, që merreni me rrjetet sociale, që jeni gjithmonë në ekran, jeni në sy të tjerëve, pra nuk jeni kaq prapa kujtave. Ju të gjithë pra që jeni në botën e artit, që jeni në botën e argëtimit, e me radhë,
te ekranit, pse jo, ju nuk e di se çfarë po planifikoni, nuk e di se për çfarë realisht po punoni, por që rezultatet kanë për të qenë me të vërtet të mahnitshme, do me thënë të papërsëritshme. Por juve që jeni pastaj në botën e biznesit, favorizojeni edhe ju gjithashtu, duket se po sillni diçka të rëndësishme, domethënë keni po planifikoni, po punoni me diçka të rëndësishme, që sigurisht nga fundi i këtij muaji me fillim me mes të muajit që vjen ka për të dhënë edhe rezultate veta shumë të bukura. Dhe nuk do jeni vetëm ju të përfituarit, po dhe të tjerë. Pra po punoni jo vetëm për veten, po dhe për të tjerë, me sa duket këtu. E hënë e martë e mërkur e inte. Po, përsa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita ku shumë mund të qëndrojnë në shtëpinë tuaj, të organizojnë në një festë të vogël, në një darkë të vogël, drek të vogël, të prisni miq, persona që kaloni mirë me ta, të diskutoni çështje të cilat ose për të cilat nuk gjejnë dot zgjidhje vet. Do të thënë është ditë shumë e bukur për ta kaluar brenda 4 mureve të shtëpisë tuaj, qoftë edhe vetëm, do të thënë shoqërinë e vetes tuaj, por ka dhe diçka të bukur kjo të qëndruarit vetëm në 4 muret e shtëpisë tuaj. Këtu lindin ide dhe gjenden zgjidhje ku duke qëndruar ashtu duke u alëduar, duke vegjetuar, si them. Ndonjëherë njeriu ka nevojë dhe të vegjetojë. Dhe me sa duket për ju kjo dita e premte kështu vjen, si ditë vegjetimi. Ri aty shtrihem diku në divanin tim, dhe ndërkohë që jam duke menduar, mor si t'ja bëj, si t'ja gjej zgjidhjen, si do më shkoj fillja, nuk e se çfarë, tak, të vjen dhe ideja edhe çdo gjë e bukur. Ama poshtë edhe një ditë e mirë tash për ta kaluar në praninë e personave që ju kënaqin, ju bën të ndjeni mirë me veten dhe me shoqërinë atyre, dhe pse jo të gjeni edhe zgjidhje përmes tyre ose të vijë një farë suporti prej tyre. E premtja kjo. Pastaj përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku ja tash, e premtja dhe shtuna sillin miq të vërtet në jetën tuaj, persona që ju mbështesin për të arritur atje ku duhet të arrini, sjell edhe rikthime, me thënë të drejtën, sjell persona të cilët janë bërpishnë për mënyrën se si ju kanë sjell, për gjithçka ju kanë shkaktuar, ose mund të jeni ju ata të cilët do kërkoni një falje. Me sa duket pranohet kjo falja juaj, por që çdo që jetë është ditë rikthimi, me shumë premisa për të vazhduar përpara, dhe të shohim se si do ju vej. Ama sido që të jetë, ndihma vjen nga persona që ju duan dhe i keni miq të vërtet. Sinqeriteti ju shpëton ditën e shtunë, kështu që keni çka keni për të bërë, thojeni siç është troç. Përsa i përket pastaj ditës së diel, jeni aq shumë të dashuruar me veten dhe shumë mirë bëni. Kuptuar domethënë me sa duket më në fund se duhet të duash pikë së pari veten, pa të duan të tjerët. Dhe do ndjeni mirë që jeni mirë me veten tuaj, dhe them se këtu fitoni dhe jackpotin e vërtet. Pse? Sepse kur arrin në këtë lloj, nuk po themi tani për arrogancë, po flasim për arrogancë, as për narcisizëm, po flasim për vlerat të vërteta, po flasim t'ja njohësh vlerat vetes, ta duash veten, të dhimbset vetja. Atëherë, duke arritur këtë gjë, arrini edhe të zhbllokoni veten njëherë për gjithmonë, mundësi të tjera vinë prej këtej në vazhdim për ju dhe merrni pikërisht atë çka meritoni. Pra ashtu sikurse e shihni veten, ato dhe merrni dhe përsa i përket punës, dhe përsa i përket financave, dhe përsa i përket dashurisë dhe gjithçka tjetër. Kështu që shumë e bukur dita e diel dhe ju ndihmon të bëni diferencën në jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Përsa i përket universit dhe mesazhit që ka për ju, çfarë do themi tani këtu? Kini besim tek vet ai atje lart, ose të çfarëdo lloj gjëje ka të bëjë me të papriturën, me të papandeurën, me atë që është momentale dhe që ta kthen jetën nga kështu në ashtu, nga të zezë dhe të bardhë. Bëni gati për surpriza të bukura, bëni gati për ndryshime pozitive në jetën tuaj. Ndoshta mund të ndjeni se keni kaluar plot, por tani vijnë gjëra më të mira për ju dhe sido që të jetë, keni besim tek instinkti juaj. Keni besim tek ajo çfarë instinkti juaj ju thotë, nuk ka për t'ju zgënjyer kur. Kështu që prej këtej në vazhdim duket shumë qartë që do arrini atje ku duhet, dhe ju thash në fund të atij parashikimi që arrini çfarëdo gjë duhet të arrini, në qoftë se arrini të doni pikë së pari veten tuaj, kështu që do merrni atë që meritoni, pikë mbaroi. U vendos, domethënë. Përshëndetje shenjë binjakëve dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj edhe ju. Një javë që uroj të jetë sa më e mbarë, si bëhet fjalë tillë do jetë. Prej këtej në vazhdim gjatë fillojnë dhe lëvizin shumë mirë për ju, si edhe për pjesë më të madhe të shenjave. Kështu që njohje të reja, zgjidhje problemesh që ishin të vjetra dhe që nuk arritë do t'i zgjidhin, duke se do zgjidhen tani, aty nga data
24 tutje filloi gjë dhe duket sikur lëvizin vetë pa bërë asnjë gjë, pa lëvizur gishtin më pare. Dhe udhëtime, kontrata përsëri pune, çfarë do gjë lidh me jashtëtetit, çfarë do gjë nën të arrini, duket se arrihet më kollaj. Prej këtej në vazhdim, por sidomos në data 24 tutje. Tani sido që të jetë, flasim për ditën e hënë, dhe dita e hënë rregullon, ose të paktën keni një mundësi për të rregulluar çfarë do gjë u prish pak kohë më përpara, nuk do vuani më prej këtej në vazhdim, domethënë çfarë do gjë që arrihet të sistemohet, rregullohet, qëndron kështu siç është dhe ato probleme që patët nuk do i keni më. Është një ditë lumturie, është një ditë stabiliteti, është një ditë ku fjalët që thuhen janë të vërteta dhe mbahen, premtimet mbahen. Është një ditë që favorizon shumë për të korrigjuar gabime që keni bërë në financa, në dashuri, në fjalë që i keni thënë dhe mund të keni lënduar të tjerët, por që në përgjithësi është një ditë e cila shtron dhe shumë ditë të tjera përpara me arritje, me sukses, por mbi të gjitha me premtimin se nuk ka për të parë syri juaj më keq, sidomos juve që u lënduat apo u vrat shumë gjatë kohëve më para. Tani, për një marrëdhënie e cila ka qenë e vërtet, duket se i adilni të rikuperoni dhe do jeni përgjithmonë bashkë prej këtej në vazhdim, për një partnership, për një bashkëpunim i cili çfarëdo gjë që të ndodhi e ka destinuar të jetë aty përsëri dhe kjo gjë ka për të qëndruar, për çfarëdo gjë është vlerë e pandryshueshme në jetën tuaj, nuk ka për të shkuar gjëkundi aty të qëndroj, vetëm të do pësoj disa modifikime për të qenë gjërat dhe më mirë akoma, kështu që prej këtej në vazhdim tash jeta juaj përmirësohet, për të paktën nuk do kaloni më vështirësitë që keni kaluar. Dhe përveç kësaj, nëse keni pasur probleme me shëndetin, dhe ato kalojnë bukur, kalojnë suksesshëm. Për sa i përket ditës së martë, vazhdojmë me të njëjtën linjë për të gjithë që keni pritur personin e ëndrave prej kaq shumë kohësh më në fund ja ku vjen. Kjo letër ka lidhje me çfarëdo gjëje ke pritur dhe ke 14 vite që po e pret, pak a shumë, mund të jetë puna ideale, mund të jetë jeta ideale, mund të jetë ekonomia, financat, mund të jetë një person që e pret sido që të jetë në jetën tënde, mund të jenë kushte të cilat ke pritur të përmirësohen në jetën tënde, edhe në lidhje me marrëdhënie, edhe në lidhje me kushte jetese apo në përgjithësi me shëndetin, pse jo? Ja ku arrihet kjo gjë. Pra dita e hënë dhe dita e martë janë njësoj, janë thjesht realizimi ose arritja, finalizimi i një dëshire, i një lutjeje, i një pritshmërie, po që keni 14 vite që po e prisni dhe si totalisht rastësisht. Domethënë mund të kesh kaq vite që lodhesh, përpiqesh, mundohesh, një moment i vogël rregullon çdo gjë. Kështu vinë, edhe dita e hënë, edhe dita e martë dhe ju uroj vërtet ta shijoni kështu sepse e meritoni. Për sa i përket ditës së mërkurë, ajo çka kuptoni është që mundos sa të duash që ti mbash gjërat me forcë, nëse ato duhet të ikin, duhet të mbarojnë, do mbarojnë. Dhe vetmja gjë që arrin duke i mbajtur ashtu me forcë është thjesht të lësh prapa dorë veten tënde, është të lësh në hije veten tënde, është të lësh, të thuash, të ardhmen tënde të shkasin nga duart. Kështu që shumë prej jush ditën e mërkurë kuptoni pikërisht këtë gjë, që kur diçka i ka ardhur fundi duhet të mbarojë, për mirë ta lësh të iki dhe bashkë me të çlirohesh edhe vetë. Kështu që çlironi veten tuaj nga çfarëdo gjëje që ishte e ngecur, e mbaruar, por që nuk doni ta pranonit, duke e lënë atë gjë të iki nga jeta juaj, më në fund fitoni dhe ju lirinë tuaj, pavarësinë tuaj. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku mbarojnë, këtë gjë do ta lidh me mbarimin, me mbylljen, me përfundimin, domethënë gjitha vështirësitë, përpjekjet, vështirësitë e ka fjalë për nga dhimbja, për mosarritjet, për nga dështimet, mbyllen këtu. Këtu mbaron çdo gjë. Ju fola për një periudhë 14 vjeçari, thash keni 14 vite që po e prisni diçka të vinë në jetën tuaj, por që sido që të jetë 14 vjeçari mbyllet tani. Dhe bashkë me të 13 vite të plota, 14 vjeçari është arritja, por që 13 vite të plota vuajtjesh, dhimbjesh, përpjekjesh, ku më në fund arrin në konkluzionin se okay, mbarua, më mbyll këtu, përfundoj çdo gjë, me sukses ja dilni prej këtej në vazhdim, pavarësisht se sa u vrat, sa u lënduat, sa u dështuat e me radhë. Megjithatë, sigurisht nuk mund ta përjashtoj faktin se ndoshta dita e enjte sjell edhe një lajm që ka lidhje me largimin nga jeta e dikujt, të afërmit tuaj, të dashurit tuaj, person që e njihni çën si ka, por që do ju bëj të reflektoni juve mbi jetën tuaj. Pra mënyra se si ikën ai person nga jeta, ju bën juve të reflektoni mbi jetën tuaj, mbi të ardhmen tuaj. Kështu që përsëri do sjelli diçka, do ju bëj të reflektoni mbi diçka. Plus që edhe ky person i cili largohet, shpëtoni ziu sepse me sa duket ka vuajtur goxha gjatë në jetën e vet.
vjen si një fat çlirimi pra çdo gjë. Edhe për atë vet, po dhe për persona që i kanë qëndruar afër dhe me sa duket aty afër jeni dhe ju. Ejtja kjo, përse e përket ditës së premte, dita e premte është dita ku gjeni më në fund qëllimin tuaj në këtë jetë. Pra, jeni endur shumë, jeni përpjekur shumë të kuptoni se ku jeni, për çfarë keni në këtë jetë, cila është thirrja juaj, cili është qëllimi juaj. Pjesa më e madhe prej jush e zbuloni po si. Jo me sy hapur, as i bëhet fjalë, do të thënë jo duke qenë mirë e bukur tani këtu dhe opa më erdhi frymëzimi, jo. Ose do kaloni, ose jeta do i kaloj para syve, do të thënë do pësoni diçka pak a shumë traumatike, por deri në atë pikë sa mos ju bëj keq, por thjesht ju zgjoj nga ëndrat, ose do të jeni duke parë një ëndër, do të thënë ëndër konkret, reale, siç po a them. Aty kuptoni se çfarë ka ndodhur realisht. Mund të jetë një moment meditimi, çfarëdo gjë e qoftë, ju ndihmon të reflektoni mbi ato çka kanë qenë, janë, po dhe çfarë do të jenë prej këtej në vazhdim, dhe ju më në fund kuptoni se cili është qëllimi juaj, thirrja juaj, sikur se thash, me çfarë doni të merreni. Kjo më tepër lidhet me juve që keni kaluar një krizë ekzistenciale tani së fundmi, sidomos juve të 10 ditësh të fundit, të thosha, do reflektoni goxha mbi çka ka qenë dhe çfarë duhet të jetë prej këtej në vazhdim. Po dhe ju të 10 ditësh të parë ndikojeni po ashtu. Tani për sa ku isha, hënë e martë e mërkur. Hënë e martë e mërkur e i te premte. Po, për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku po merruni me fëmijët tuaj, dilni, argëtoni, kënaquni, përmes tyre do kujtoni dhe veten tuaj kur ishit fëmijë. Do me thënë, është një ditë shumë e bukur për të kujtuar përsëri se kush jeni, sepse u bë një kohë shumë e gjatë që vetëm vuani, vetëm përpiqeni të mbijetoni, të arrini qëllimeve, objektivave, ekonomia, shtëpia, familja e merat, po keni haruar se kush jeni realisht nga u nisët. Kështu që është një ditë për të kujtuar edhe një herë tash se kush jeni, për ta parë botën me pak më tepër çiftërsi, për të qenë më optimista për sa i përket ardhmes, dhe po pse jo të shijoni fëmijët tuaj, sepse duket sikur çik pas dore i keni lënë. Tani një çështje prindërimi, nëse nuk keni bërë prindër akoma, mund të merrni dhe lajmin shumë të bukur që po, do ja dini kësaj here, domethënë jeni në rrugën e dur. Për sa i përket tani ditës së diel, dita e diel është dita ku duhet të kuptoni se prej këtej në vazhdim jeta juaj lulëzon dhe ju arrini të realizoni ato qëllimet tuaja maksimale nëse do dini të përshtateni mirë në këto kushtet e reja që po krijojnë jetën tuaj. Pra sa më mirë të dini të përshtateni, aq më mirë keni për t'ja dalë. Ciladoj qofshin këto kushte, një shtëpi e re, një banesë e re, një familje e re, një bashkëjetesë, një ambient i ri pune, një çfarëdo gjë e qoftë, sa më mirë të dini të thash ambientoheni në këto kushtet e reja të jetës tuaj, aq më mirë keni për t'ja dalë. Dhe përsa i përket dhe mesazhit të universit kundrejt jush, 13-13, domethënë është çfarë themi. Është nis nga fillimi, siç ju thash, pra këto janë, u thash sapo e mbylla me ditën e diel, dhe tash në këto kushtet e reja të jetës tuaj duhet të dini sa më mirë të përshtateni. Dhe ju fola gjithashtu për vdekje dhe rilindje apo jo, që ishte ajo, ju thash, mbaron çdo gjë këtu. Dhe kështu është vërtet. Ja ku jeni, domethënë. Përsëritni këta gjëra do themi. Por, dalim nga zona e komfortit, përballemi me atë çka ka atje jashtë. Kemi besim tek vetja, nuk shpërqendrohemi nga arritja e qëllimeve, atyre çfarë duam të arrijm, jemi krijues dhe kjo arrihet vetëm përmes imagjinatës. Ju thash gjithashtu ju ndihmon të riktheni përsëri në origjinë, të kujtoni se si ishit kur ishit ende të rinj fëmijë dhe avash çdo gjë po shkon atje ku duhet dhe ju keni gjithnjë më tepër mundësi të arrini qëllimet tuaja edhe pasportët do thosha, sepse ka individ të rinj që vinë jetën tuaj dhe ju ndihmojnë të arrini qëllimet tuaja. Përshëndetje nga Forez dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë që uroj të jetë sa më e mbar, sa më begat, sa më mirë le të jetë. Nga data 24 në vazhdim fillojnë gjërat dhe lëvizin mirë, kujdes deri atëherë ama, sido që të jetë, bëjmë pa kujdes, nuk nxitohemi. Them se prej këtej në vazhdim shumë prej gjërave që nuk arritë do t'i realizonit, por që munduat shumë gjatë muajve të mëparshëm, ka mundësi t'i arrini çik, mos them pothuajse pa u lodhur fare. Nëse sido që të jetë, domethënë, nisi me ditën e hënë, po, duke qenë të lodhur, jeni të munduar, jeni të përpjekur për të arritur diçka që edhe u arrit, edhe s'u arrit, nuk po dorëzoheni, madje përkundrazi më shumë keni ngulur këmbë dhe doni t'ja dilni
me objektivat tuaja, me qëllimet tuaja, me realizimin e ëndrave tuaja, jeni të zgënjur, sigurisht jeni. Në muajt e mëparshëm pat dhe se si shumë persona u larguan nga jeta juaj, nga shoqëria juaj, nga marrëdhëniet tuaja, në ambientin e punës ndoshta patët zhgënjime, ama pavarësisht kësaj goditje që morët, pjesa më e madhe prej jush nuk u dorëzuat, me sa duket këtu, jeni të vendosur që edhe më fort të luftoni, edhe më shumë të përpiqeni që të arrini qëllimet që kërkoni të arrini. Kësaj here, pra përsa i përket ditës së hënë të fokusohemi këtu, kësaj here pra, jeni edhe ju të vendosur, po dhe fati ka për t'ju ndihmuar, kështu që përsa i përket, t'i bjem shkurt dhe t'i bjem troç, përsa i përket ditës së hënë, përsa i përket çështjeve që kanë lidhje me karrierën, përsa i përket çështjeve që kanë lidhje me dashurinë, përsa i përket çështjeve që kanë lidhje me financat, shtroni rrugën avash avash, bëni të qarta qëllimet tuaja dhe objektivat tuaja dhe fati do ju doj. Mbase nuk do i shikoni të realizuar gjitha këto gjëra që kërkoni pikërisht ditën e hënë, por ama këtu bet nisma. Dhe do ta shikoni ditën në vazhdim, në muajt të vazhdim, ato çka bisedoni ditën e hënë, se çfarë efekti do të kenë në jetën tuaj, një efekt për cilin si jeni fare gati, thjesht po aludoni ditën e hënë, po thoni hajde mo, sepse kalova shumë, dua të kaloj më shumë dhe po them këto dua pik, por do kuptoni pak më vonë se pikërisht ajo pikë që vendosë ditën e hënë ju çon në realizimet e mëvonshme, që është një sukses shumë i madh. Përsa i përket ditës së martë, sigurisht që vazhdoni përpara me punën tuaj. Tani shumë prej jush ndoshta dhe po riskoni shumë, nuk e di, ka të bëjë me investime, ka të bëjë me çaj rrugën atje ku është e vështirë për tu çar, sepse ka ujë çik më të mëdhenj, ka rrezik sigurisht që ka, pra për çfarëdo gjë ka një far risku, për çfarëdo gjë ka një far iniciative, por që duket shumë qartë që në këtë iniciativën tuaj dhe përpjekjen tuaj disa nuk e pëlqejnë këtë gjë, nuk do ta keni të lehtë, por ama suksesi është i garantuar. Thjesht mjafton të jeni vigjilent dhe pavarësisht konkurencës, e cila nuk është dhe fare konkurrencë e mirë, juve prap keni për t'ja dalë. Pra dita e martë thot arrini qëllimet tuaja, por do kujdes sepse dhe rreziku është aty i pranishëm. Kurajo ja është, por që do dhe pak vigjilencë, do t'jeni pak sy hapur, përsa i përket atyre gjërave që kërkoni të arrini. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku flasim për çështje familjare ose ndjehemi të stabilizuar në jetën familjare. Shumë prej jush mund të jenë duke vendosur për një bashkëjetesë, shumë prej jush po shpërnguleni diku, shumë prej jush duhet të ndani mendje se ku do vendoseni, këtu brenda shtetit apo jashtë shtetit. Domethënë jeni dhe në një, nuk e di, dilemë të tillë. Përsa i përket punës pastaj, shumë prej jush edhe ndoshta jeni detyruar të lëvizni me vendbanim sepse ju është bërë një ofertë pune diku, nuk e di se ku. Por që ajo çka bie tre, përsa i përket jetës në total, po stabilizoheni, po arrini të vini gjërat në një farë vije. Përsa i përket shëndetit, juve që keni pas probleme, duket se ato po kalojnë, po e merrni veten, po rikuperoni, dhe po është një ditë shumë e favorshme përsa i përket çështjeve që kanë lidhje me banesën tuaj në total, përsa i përket akdurimeve, trashëgimive ose shfrytëzimit të një prone që mund t'ju jetë lënë juve në përdorim, por që do shtihet çështje të tilla domethënë favorizojnë shumë ditën e mërkur. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita e çfarë të them këtu tani këtu, sidomos përsa i përket punës, sidomos përsa i përket imazhit tuaj publik, përsa i përket famës në përgjithësi, këtu shkëlqeni. Sidomos juve që jeni në botën e mediave, të rrjeteve sociale, të artit, duket se me të vërtet, nuk e di, keni mahnitur ose do mahnisni masat. Dhe përveç kësaj, juve që jeni interesuar për dokumenta, sepse është edhe një letër që lidhet me institucionet të caktuara ose me zyrat të caktuara, shumë qartë duket se arrini të bëni pjesë atij komuniteti për cilin kaq shumë gjatë jeni munduar të bëni pjesë me anë të marrjes dokumentave ose ndoshta ju bet një propozim shumë i rëndësishëm për një vend pune që lakmonit prej shumë kohësh, pra vini në një komunitet të ri përsëri, po që është në një ambient zyre ose në një kolektiv të ri, por që sido që të jetë arjen objektivat tuaja, dhe shumë e bukur, shumë e bukur kjo dita e enjte, sidomos për imazhin tuaj publik, sikurse e thash. Gafore thamë, po. Çfarë ti bësh? Hënë martë mërkur e enjte. Përsa i përket ditës së premte,
Dita e premte është dita ku, nga ana tjetër do i thosha vërtet shkëlqeni, por kujdes, aty në shikoj se drita sjell dhe errësirën me vete, apo jo, do me thënë tërheq gjithmonë diçka që është errët. Tani keni parasysh një gjë, ky shkëlqimi juaj, këto arritjet tuaja nuk është e mundur të mos tërheqin edhe personat që duan të shfrytëzojnë pak nga fama juaj ndoshta, pak nga emri juaj ndoshta, pak nga arritjet tuaja ndoshta, kështu që më bëni shumë kujdes me këtë ditë, sepse personat që do ju vardisen do jenë falso dhe kanë një qëllim brenda vetes së tyre, do të thotë o ju afrohen për përfitime, fitime personale, ose dikush i ka shtyr që të pësoni ju që të fitojnë ata. E kuptoni, pra mund të dhe i karem, që nuk duhet ta hani me pak fjalë. Kështu që bëni kujdes me këtë ditë, bëni kujdes me personat të cilët janë shumë joshës, besomëni, shumë tërheqës, din të thonë fjalët e dura, ta prishin mendjen, por është një mashtrim i vërtet dhe është një rrezik shumë i madh që ju kanoset, kështu që bëni kujdes. Kujdes nga çdo gjë e bukur, sepse është edhe vdekjepruese. Përsa i përket ditës së diel tani, dita e diel është dita ku kujdes përsëri naivitetin, nuk do të jeni më të mirë nga ç'duhet, pra të jeni të mirë, okay, të jeni të sjellshëm, okay, të jeni të gjindshëm, okay, jam shumë dakord me të gjitha këto, por jo derisa të arrini në vetë sakrifikim, jo derisa të arrini në vetë flijim, apo në naivitet të ekstrem. Kështu që po do të kesh shumë individ që do joshin prej jush, do ju pëlqej kjo mobiliteti juaj, por edhe mund ta shfrytëzojnë. Kështu që kujdes ditën e premte dhe ditën e shtunë, sidomos në lidhje me persona të rinj që vinë në jetën tuaj, dashurinë që mund të shfaqet në jetën tuaj dhe duket sikur shumë premtuese, por synon vetëm një gjë të caktuar. Bëni shumë kujdes, ose me bashkëpunime për shembull, sidomos nëse përfshin edhe çështje ekonomiko-financiare. Përsa i përket shëndetit, kujdes nga çfarëdo gjë ka të bëjë me sëmundje seksualisht të transmetueshme. Troç po ua them, bëni kujdes. Kaq. Nuk e komentoj më shumë. Përsa i përket ditës së diel pastaj, dita e diel është dita ku thash, dita e premte, shtunë e diel, dashuria po lulëzon. Me njohje të reja, me flirte, me takime, me çfarë doni ju të bukur, shijojini në maksimum, keni mundësi po, ama me kujdes sepse vërtet janë të reja, vërtet janë të bukura, vërtet ju ndihmojnë të merrni veten, të besoni përsëri tek vetja juaj, t'ju kthehet vetë besimi e me radhë, por nuk e di se sa do zgjasin, uroj të zgjasin. Nuk e di ma sa do zgjasin, edhe mbroni interesat tuaja, xhepin tuaj pikë së pari, se në të tilla kohë jetojmë, zemrën tuaja si vetë fjalë, dhe çfarëdo gjë tjetër mund t'ju vëri në rrezik. Pra kujdes. Shijoni vërtet, por me kujdes. Keni këtë gjë që po ju them në pjesën e pasme të trurit që do dhe kujdes. Tani përse i përket mesazhit që universi ka për ju, fillime të reja, zhvillim personal, sikur si thash, sigurisht i kemi këto gjëra. Po jeni në rrugën e dur, as i bëhet fjalë, por me kujdes. Çdo gjë duhet të ndodhi me kujdes. Po e keni lënë pjesën më të vështirë të gjërave dhe po kaloni nga ana tjetër, por e keni dhe një gjë të vogël për të kaluar, okay, para se të arrini atje. Dhe kjo gjë mund të vijë edhe përmes këtyre njohjeve të reja që u thash, që mund të jenë edhe çik zgënjyese në fillim, por edhe përmes çfarë lloj besimi krijoni tek apo shfaqni tek të tjerët. Ama po jeni në rrugën e dur dhe jeni duke marrë avash ato çka meritoni edhe ju. Përshëndetje shenjë Luani dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë uroj të jetë sa më e mbar. Kujdes do bëni pak këtë ditën e sotme dhe pak në ditët në vazhdim. Derisa të vijë data 24 që të paktën pak a shumë ditë që fillojnë dhe qetësohen dhe mund të presin gjëra, mund të shikojnë se si ecin gjërat në jetën e tyre, më kollaj, edhe ju përsa i përket objektivave që kishte vendosur vetes tuaj dhe që nuk i arritët dot deri në këto momente, keni mundësi t'i arrini me më pak lodhje në ditët në vazhdim. Pra nga data 24 e tutje fillojnë gjërat dhe lëvizin shumë më mirë edhe për ju si për të gjithë të tjerët. Tani, përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë është dita ku, çfarë të themi tani, kjo është detra e botës.
Se çfarë arrini ju si letër të botës nesër, nuk e di. Mund të jetë lajmi do be mami ose babi. Mund të jetë lajmi fitova një banesë, ose kjo banesë është e imja, ose kjo punë është e imja, ose kjo arritje, ky sukses është i imi. Çfarë do të gjë pra, kishit kërkuar ta kishit dhe s'po e kishit dot, me sa duket, ja ku po vjen për ju ditën e hënë. Të paktën është komunikimi asaj gjëje që kërkoni të arrinit. Prej andej në vazhdim që do fillojnë të lëvizin edhe më mirë akoma, por që qëllimi ju arrit. Se çfarë është qëllimi juaj nuk e di, por që duket se këtë gjë ju sjell dita e hënë. Përsa i përket ditës së martë, shiko se jeni të ndarë, do të thonë nuk jeni 1-10 ditë të gjithë, mund të flas për të gjithë njësoj. Një pjesë e mirë e juaja jeni në arritje shumë të mëdha dhe kjo që duket që ditën e hënë, ama si ju që jeni në këto arritje të mëdha, edhe ju pjesa tjetër, po sidomos juve që jeni në këto arritje të mëdha, keni parasysh jo të gjithë janë të lumtur kur dëgjojnë për dikë që është mirë, dhe sidomos armiqtë tuaj të përbetuar dhe kujdes. Mund të keni edhe rikthime të çuditshme, të tipit imagjino çik situatën tani, u thash dita e hënë është dita ku mund t'ju, do të arrit një qëllim shumë i madh. Ai qëllim shumë i madh mund të jetë një fejes, propozim për fejes, për bashkëtesë, për martesë, dhe tak të vjen një ish aty ditën e martë të trazon. Përse? Për të treguar që pa shiko tani që erdha, po tani çfarë do bësh? E sigur që s'ta ndjen më për mua dhe ju tani po t'jeni të zgjuar do thoni si çerdhe, madje jo si çerdhe, po as nuk ja hedhin syt fare, megjithatë po do përballeni me diçka të tillë. Por në qoftë se ta zëm ajo letër e bukur ka lidhje me karrierën tuaj, po ka dhe shumë armiq në ambientin e punës, ka shumë nga ata që do mundohen si t'julli për të ngritur ata. Do me thënë, me pak fjalë bëni kujdes shumë ditën e martë, ju tregon se kush janë armiqt e vërtet në jetën tuaj dhe po tregon dhe tradhti. Këtë tradhti mund ta posoni nga persona që menduat se i kishit miq të vërtet, shok të vërtet, por nuk i keni, ose edhe nga një person të cilën e kish shumë për zemër, por që duket se nuk ishte i tillë. Kështu që me kujdes për sa i përket ditës së martë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita ku përsëri vazhdojmë me lajme të bukura, përsëri vazhdojmë me zgjidhje çështjesh, përsëri vazhdojmë me jepet okej dhe rruga hapet. Kështu që çfarëdo gjë po prisnit në lidhje me lajme, me dokumenta, po lajme në vija të përgjithshme, se edhe dokumentat lajme janë, me zgjidhjen e një problemi sikur se ju thash, ja po e keni ditën e mërkurë. Pra dita e mërkurë është dita ku merrni atë lajmin e shumë pritur, atë mesazh që mezi po e prisnit, për një çështje pune, për një çështje financash që në fund zhbllokohen, ndoshta për një çështje që ka lidhje me një person që prisni të keni një komunikim që të zgjidhni një farë gjëje, çfarëdo gjë qoftë, u asill dita e mërkurë. Pra, lidhet edhe me bashkëpunimin dita e mërkurë, megjithatë ta shikoni vetë se si përkthehet secili prej jush. Për sa i përket dhe nëse jeni nështruar një check-upi apo diçka të tillë, duket se ju del shumë mirë, dita e mërkurë ju tregon që çdo gjë është okay. Për sa i përket tani ditës së enjte, ju që akoma ju të diçit të fundit fare, që është e vërteta, që jeni akoma në ndikimet e çuditshme dhe akoma nuk keni arritur ta zhbllokoni veten, duket se akoma mbetet një farë shije e hidhur. Shiko se java nis me një farë goditje pas shpine, pavarësisht se juve gjërat po do ju ecin shumë mirë, përsëri duket se ju lëndon fakti që pse e kisha besim të plot, pse të më dali nga fjala, pse duhet të ketë gjëra të tilla akoma, situata të tilla mera. Pra duket që për një farë situate ende mbani një farë trishtimi, ama është i përkohshëm dhe nuk mund të them që 100% ndikon tek ju, tamam. Është thjesht një ndjesi kështu, pse keqardhje je, kupton? Hejntja kjo. Ose mund të dëgjoni diçka që do ju mërzisi, varet, diçka që nuk do ju pëlqej, por që prap do ju bëj të ndjeni toni që pse more, pse do të ishte kështu? Pse duhej me se s'bën? Hejnte kjo. Pse i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku jeni të lodhur me teatrin, do të thotë drama ju pëlqen, teatri ju pëlqen, por sido që të jeni të lodhur tashmë, nuk doni më drama në jetën tuaj, nuk doni më situata që detyrojnë të vini një farë maske të luani një farë roli.
është era e fundit, do me thonë që e bëni diçka të tillë, pra bien maska, tu gjëra për të çka janë. Ju e dini shumë që njerëzit kanë plot fytyra, ashtu i keni edhe ju, por prej këtij në vazhdim do të zgjidhni të tregoni atë të vërtetën e vërtet. Se a do u pëlqej njerëzve apo jo, kjo gjë nuk është më punë për ju dhe nuk ju shqetëson as pak fare më. Do të thotë që ju jeni ata që jeni dhe do i thoni gjërat dhe do veproni sipas mënyrës se si thoni gjërat prej këtej në vazhdim, dhe kujt i pëlqej mirë, kujt i pëlqej. Punë e madhe nuk ju prish shumë punë, me thënë, këtë premtim po jepni vetes, përsa i përket ditës së premte ku dhe e vërteta do thuhet për atë çka është. Dhe ju do të pozicionoheni për atë çka realisht besoni në lidhje me gjërat me të cilat angazhoheni. E premtja, përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë, shumë falsitet ka kjo javë dhe bëni kujdes. Janë dy momentet kryesore ku përballet me falsitetin dhe me goditjet pas shpine. Njëra është dita e martë, por që kjo ka të bëjë me persona konkret në jetën tuaj, ata të cilët i keni aty ekzistent dhe prej të cilëve zhgënjeni, kurse dita e shtunë sjell të rinj. Sjell, domethënë, përsëri një farë sfide për të kuptuar se a e keni marrë mësimin. Pra, mësimi ajo është bërë mësim. Kështu që kujdes me persona që takoni ditën e shtunë, nuk janë të vërtet, janë gënjeshtar, janë mashtruesa, janë persona të cilët duan të përfitojnë në çdo kusht nga të tjerët, kështu që mbroni veten dhe interesat tuaja aq sa mundeni. Përsa i përket ditës së diel, pastaj dita e diel ndihmon të stabilizohen njëra për gjithmonë, kalon fortuna, kalojnë vështirësitë, ndoshta ato pak gjërat e fundit të cilat duhet të kalojnë dhe prej këtij në vazhdim vjeni të sigurt në ato çka doni të arrini, po sigurisht që keni humbur shumë, por të paktën ju ka mbetur baza dhe mbi këtë bazë mund të ndërtoni një perandori të tërë ashtu sikurse ju dini ta bëni këtë gjë. Kështu që përsa i përket shëndetit, ju që keni pas probleme po e meni veten, përsa i përket financave keni mundësi të shlyeni detyrimet tuaja ose të shlyeni të tjerët ato detyrime që ju kanë, ose të paktën arrihet një farë, nuk e di, një menaxhim i ri i të ardhurave tuaja prej këtej në vazhdim, ama në përgjithësi le të themi që stabilizoheni. Avash po stabilizoheni, po duket se e keni një bazë dhe do ndërtoni mbi këtë bazë të re gjëra të bukura, edhe më të bukura nga ato që kishit deri më sot. Kështu që çfarë të themi bukur se kaq, bukur mbyllet java. Dhe ajo do vazhdoj dhe shumë më gjatë, më të nuk është vetëm dita e diel që jep të lloj ndjesie, stabiliteti dhe komforti, do zgjasë kjo për shumë vite me radhë, me thënë të drejtën. Tani përsa i përket mesazhit që universi ka për ju, ndryshim, po një ndryshim që do ta shikoni me optimizëm, me dashamirësi, iku qa iku, punë e madhe që iku, ajo çka vjen është edhe më e bukur akoma. Ju fola këtë javë, keni mesazhe, keni komunikim, keni lajme të mira, çfarëdo gjë që kërkoni të arrini duket se arrihet. Me thënë, me sa duket po vibroni edhe më lart se sa kishit vibruar deri tani. Çfarë të them? Çdo gjë që doni të arrini duket se do e arrini edhe ju, por ajo çka vërtet do ju inspiroj duket se vjen nga e ardhmja, dhe unë ju a thash këtë gjë. Lajme të mira keni këtë javë dhe u a thash këtë gjë, por që në përgjithësi dhe persona që vinë jetën tuaj të rinj, përveç atyre që tham ditën e shtunë, kujdes sepse është një farë testi që ju bën universi, për të parë ju thash nëse keni marrë mësimin siç duhet, por në vijat të përgjithshme po, është një moment stabilizues për ju, po fillon avash të veproj dhe thash do zgjasi goxha gjatë në kohë. Përshëndetje një Virgjëreshës dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj si çdo javë. Një javë e cila fillon avash dhe qetësohemi të gjithë me radhë, edhe ju gjithashtu, ju të 10 ditë të fundit që të kaluat përpeci me të vërtetë më dha, ju të 10 ditë të parë që më në fund edhe ju arrini të paktën përsa i përket ekonomisë, financave, karrierës, të gjeni një farë zgjidhje, po dhe me marrëdhëniet tuaja që pas probleme dhe aty duket se po nis diçka, ju të 10 ditë të dytë ishit më tepër 50 me 50, por që ajo data 18, ju shkundi çik vendit besoj, ose afër datës 18 gjërat, si shkuan dhe si u bën. Në përgjithësi ama le të themi që po fillon një tjetër periudhë prej këtej në vazhdim, dhe sidomos pas datës 24 në vazhdim, ku gjërat duket se ecin më mirë për të gjithë. Nëse janë dhe ditë të tjera të favorshme, por që mirë po na ecën, mirë do na shkojë. Përsa i përket ditës së hënë, ja, me mundësi vjen dita e hënë ju sjell, pra zogu vjen në dorën tuaj tani. Rëndësi ka që është zog apo jo, rëndësi ka që është diçka, le të themi,
dhe mirë do bënit ta pranonit për atë çka është. Se mos fillon dhe ju za, jo po dal të shikoj mos ka më mirë, jo po dal të pres në një ofertë tjetër, jo. Kapeni këtë mundësi ashtu si kurse vjen. Në qoftë se pastaj paraqitet ose shfaqet një diçka më mirë, atëherë okay, por vjen dita e hënë me mundësi realizimi, me ndryshim, ju sjell ndryshime në jetën tuaj pjesës më të madhe prej jush, kështu që mos e shikoni gomarin nga dhëmbët, por pranojeni ashtu të tërë siç është. Nëse pak më tutje gjeni princin me kugjun ose kalin e artë të princit, atëherë okay, në rregull, shumë mirë. Por që për momentin gëzoni me kaq sa dita ju ofron. Përsa I përket ditës së martë, dita e martë është ditë këshillimi, që do të thotë edhe ju keni mundësi të këshilloni ata që kanë nevojë për këshillën tuaj dhe për eksperiencën tuaj, por edhe ju nëse keni nevojë për një farë këshille, nuk do ju mungoj këshilla e dikujt të cilën me të vërtet e çmoni, ama kujdes sepse mund të jetë një ditë kritike, një ditë kritike të ashpër, do thosha, nga individë të cilët mendojnë se kanë të drejtë t'ju kritikojnë për gjëra që mendojnë ata se I dinë më mirë, dhe kjo gjë mund të ketë të bëjë edhe me prorët tuaj, kjo gjë mund të ketë të bëjë edhe me prindër, pse jo, por që nuk është e thënë që ata të kenë të drejtë vërtet, kështu që pavarësisht këshillimit, pavarësisht fjalëve bindëse apo ndihmuese që merrni nga të tjerët, edhe mund të përballeni me një situatë të tillë sfiduese në ambientin e punës ose në familje. Do dini t'i vini këta persona në vendin e tyre, por që mundoheni të mos shqetësoheni, ndërkohë që e bëni këtë gjë. Për sa I përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku keni frikë nga, sa thuash, refuzimi. Tani s'ta përkthejmë këtë gjë. Ta përkthejmë në vija të përgjithshme të I marrim gjitha me radhë. Ta zëm se do të pëlqen një vend I caktuar pune, domethënë, e thua, kush më pranon mua atje, ose do të provosh diçka që ka lidhje me një dëshirë që ti ke, ose me një talent që ti ke, ose me nuk e di se çfarë. Do të marrësh pjesë në një talent show, do të marrësh pjesë në një konkurs, do të marrësh pjesë nuk e di se ku, por sëri vlen e njëjta gjë. Ose të pëlqen një person, por nuk ke guximin të vesh ti flasësh se ke frikë të refuzimit. Tani realisht, disfat nuk ka, do me thënë, mos favorizim nuk ka. Është mendja juaj ajo e cila ju bën të shikoni gjërat në mënyrë të tillë dhe më pas të humbisni. Do me thënë, po se provove, si mund ta dish, është ideja. Ndaj që të mos humbisni një shans të madh, të rëndësishëm në jetën tuaj, mirë do ishte ta guxonit, ta provonit, se çfarë del më pas nuk ka rëndësi. Ajo që ka me të vërtet rëndësi është fakti që ju e sfiduat veten dhe e realizuat atë që kishit më shumë frikë për të realizuar. Do shpërbleni më vonë edhe nëse nuk shpërbleni në atë moment. Por, në qoftë se pastaj do e kthem nga marrëdhëniet, do thosha se në qoftë se jeni në një fazë të kthem të mos kthem, jam bërë pishmën, po çfarë do më thot po u ktheva, atëherë vlen po e njëjta gjë. Si të jeni meshkuj apo të jeni femra, do ju thosha vazhdoni dhe shikoni se çfarë ju pret. Do të thënë, mbas edhe nuk është ta shkel situata sa mendoni ju, mbas tjetri mezi po ju pret, po ju nuk e dini, po nuk e provuat. Ta provojeni gjërat, mos I lini në fatin e tyre, thjesht jepini mundësi vetes se të shikoni se çfarë do dali. Përsa I përket ditës së mërkur. Përsa I përket ditës së enjte, dita e enjte është dita e krijimtarisë totale. Ju që jeni në botën e artit, të krijimtarisë, të eventeve, të mediave, të artit e thashtë, të artit, ju favorizoheni jashtë masë shumë dhe projektet që do realizoni tani janë me të vërtet mreslënëse, plus ju siguroj një të ardhme shumë afatgjatë. Por është dhe një ditë shumë e bukur për të dalë, për të argëtuar, për të qenë në një, nuk e di, shfaqje, për të qenë në një event shoqëror, kulturor, gjëra të tilla. Përmes këtyre angazhimeve do ja fillojnë ta shikoni jetën me tjetër lloj prizmi. Plus mund të jeni ju ata të cilët përmes artit, muzikës, nuk e di se çfarë gjë tjetër, do shikoni jetën tuaj me tjetër lloj, nga një tjetër lloj prizmi. Shumë prej jush mbase ndoshta edhe do të mendoni se jeta duhet shijuar, edhe duhet jetuar, sepse fundja për ato është, dhe këtë gjë, të gjitha këto pra ju vijnë si shkëndi, si ndriçim, ditën e enjte. Pra prakticitet është dita e enjte. Dalë, argëtojmë, shiju jetën. Kuptoj që jeta është dhe për të shijuar, jo vetëm për të punuar.
Pra, dhe juve jeni shumë në punë, por i dhe mirë në njërë të stakojeni. E intja kjo, përsa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku pavarësisht vështirësive në ambientin e punës, në familje, në ekonomi, në financa, në çështje ligjore, gjyqësore, në çfarë do lloj gjë që jeni angazhuar dhe ka qenë e vështirë, apo do të jetë edhe e vështirë brenda kësaj dite, një sukses shumë i madh ju pret, sido që të jetë, përsa i përket financave, që me sa duket ose shlyeni borxhe ose ju shlyeni borxhe, por që çdo që të jetë një farë fitimi do e keni dhe nuk do jetë edhe i vogël, do të jetë goxha i madh. Përsa i përket karrierës tuaj ju pret një lajm përsëri shumë i rëndësishëm, përsa i përket familjes, pavarësisht bares që keni pas, vështirësive që keni pas, ju njihet më në fund përpjekja juaj dhe edhe aty me një farë kënaqësie. Nëse keni pas probleme me shtatzanin ose keni pasur shtatzani të vështirë, gjërat ecin shumë mirë prej këtej në vazhdim. Pra në përgjithësi le të themi është një letër e cila tregon vështirësi, por edhe shumë sukses. Pasi personi nuk u dorëzua, por vazhdoi punën e vet të pa lodhur. Kështu që edhe ju vazhdoni, punoni, përpiquni, mundohuni, në fund keni për t'ia dalë me shumë sukses. Mos harroni se keni vlera, mos dilni nga parimet tuaja, përsa ku i moshojeni vlerave dhe parimeve tuaja, çdo gjë është e mundur. Dhe diçka tjetër, është një letër shumë e bukur për sa i përket energjisë individit, që do të thotë shumë persona mund të jenë përpjekur t'ju bëjnë keq. Me shumë lloj formash dhe mënyrash, por që nuk kanë për t'ja dalë. Pse? Sepse e keni forcën për t'ja zgjesuar. Do të thënë jeni si bulletproof. Nuk ju prek asnjë gjë. Bën në rikoshet plumbi tek ju. Kështu që shumë prej jush ndoshta jeni duke kuptuar këtë gjë tani kohët e fundit. Një dashuri e cila është e vërtet në jetën tuaj ka për të qëndruar ashtu deri në fund. Dhe nuk ka për të pësuar asnjë gjë. Kështu që vazhdoni siç e keni nisur, çdo gjë ka për t'ju dalë shumë mirë. Por të paktën përsa i përket karrierës, parave dhe dashurisë, aty do keni të suksesin më të madh. Përsa i përket tani ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku vete keni në dorë të çliroheni nga çfarëdo lloj problemi mund të keni në jetën tuaj. Pra më tepër është psikologjike kjo bllokesë, nuk ekziston në të vërtetë, është një iluzion, dhe sa më shpejt të kuptoni që ju e keni krijuar dhe ju e keni në dorë për ta prishur, për ta çbërë, atëherë aq më shpejt dhe aq më kollaj dilni nga kjo lloj situate. Por dhe sikur të jeni duke u ndjerë ditës së shtunë në një situatë të tillë të bllokuar, në fund keni për ta gjetur zgjidhjen, kjo është vetëm një gjë e sigurt. Përsa i përket pastaj ditës së diel, dita e diel është një ditë shumë e bukur përsa i përket financa, dashurisë. Juve femrat nuk e di se çfarë suksesi do të keni ditën e diel. Nuk e di, por që ka të bëjë me famën tuaj dhe me emrin tuaj dhe me çdo gjë që është e juaja, dhe në aspekt personal, dhe profesional, dhe ekonomiko-financiar. Juve që jeni meshkuj do të lulëzoni ose ta thuash do të keni arritje shumë të mëdha, shumë të rëndësishme në ekonomi, financa, por dhe në dashuri, ku me sa duket një femër e tillë e rëndësishme vjen më në fund jetën tuaj dhe ju realizon, ju bën të lumtur. Tani përsa i përket mesazhit që universi ka për ju, po, është momenti i prosperitetit, i harmonisë, i udhëtimeve, i realizimit pas një pritjeje shumë të madhe, por dhe i disiplinës. Pra nuk do vi çdo gjë shumë kollaj dhe shumë lehtë, ua thash, përsa ku do jeni të disiplinuar, do keni besim tek vlerat tuaja, tek parimet tuaja dhe nuk do egzagjeroni, atëre me të vërtetë që keni mundësi të bëni diferencën në jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Përshëndetje një peshores dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë bukur, besoj, po me arritje plot sigurisht, po me zhvillim ose me mundësi zhvillimi gjithashtu, merri më këmbje në financa, në dashuri, në problemet të përgjithshme që keni pas secili në familjen tuaj, pse jo. Këto duket se avash po mbarojnë avash. Megjithatë do dhe pa kujdes akoma. Pra, fillojmë pa humbur kohë me ditën e hënë, është një ditë e cila favorizon shumë udhëtimet e largëta sidomos, çfarëdo gjë ka të bëjë me jashtëtetit, çfarëdo gjë ka të bëjë me bisedime në lidhje me persona që ndodhen jashtë dhe mund t'ju financojnë apo ndihmojnë në arritjen e objektivave tuaja këtu ku ndodheni ju, sidomos nëse keni qëllim zgjerimin e një biznesi, nëse keni të thuash qëllim një investim nga jashtë në punët tuaja, pra në përgjithësi të thuash me jashtë ju lidh puna, si të jetë kjo një udhëtim i vërtet ose pastaj ju a thash se si, domethënë bisedime ose angazhime ose kontakte me jashtë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë nostalgjie, domethënë ju kthen shumë pas në kohë deri te fëmijëria juaj, pse jo, por nuk është një nostalgji
mbytëse, s'ta thuash. Është një nostalgji e cila ju vjen si një ëndër e bukur, me përjetime të bukura, domethënë do kujtoni sa bukur ishit, sa bukur jetonit, sa e lehtë ishte jeta atëre, sa shumë nevojë keni për diçka të tillë akoma në jetën tuaj dhe do të jetë pikërisht kjo shkaku që ju do të nisni ndryshimet në jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Pra do të doni pikërisht ata të njëjtën ndjesi ta keni edhe sot e kësaj dite, duke kujtuar se sa keni ndryshuar, sa shumë ka ndryshuar jeta juaj, por se si disa vlera mbeten të pandryshueshme dhe se si nëse i moshohesh këtyre vlerave, mund të arrish po të njëjtat qëllime. Domethënë, do përdorni ato pikërisht për jetimet tuaja, ato që ka mbani mend të paktën, se të ishin përjetime, për të arritur qëllime më të larta në jetën tuaj prej këtij në vazhdim. Dhe në këto qëllime tuaja më të larta, ajo çka qëndron më lart si vlerë është edhe stabiliteti. Stabiliteti dhe kënaqësia që ndjen individi kur është stabil në jetën e vet. Kështu që shikoni, shumë e rëndësishme kjo dita e martë. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku kuptoni se jeta ashtu e ka me cikle, me periudha, ndoshta keni kaluar vështirësi shumë të mëdha, por pikërisht janë këto vështirësi ato të cilat po ju çojnë tani drejt së ardhmes tuaj, ndoshta nuk po vjen ajo ardhme siç e mendonit ju, por po vjen në një mënyrë tjetër, dua të them me më shumë, ndoshta u lodhët më shumë, ndoshta të tjera gjëra prisni, të tjera gjëra po vinë, ose të thuash keni parë të shpreh që do të ku ça prisja unë, ça do ku ta mendoja unë që do ishte kështu. E po ja, kështu ishte, kështu vazhdon të jetë, rëndësi nuk ka se si kërkon individi të realizohet në jetë, rëndësi ka që të realizohet dhe ju prej këtij në vazhdim realizoheni shumë bukur. Rëndësi ka që nuk do viktimizoheni më, nuk do martirizoheni më, nuk do bëni mëcova për të tjerët, nuk do mbisni më veten tuaj, do e gjeni vërtet rrugën tuaj, atje ku realisht duhet të shkoni, atje do jeni, pra arrihet qëllimi final. Dhe është ditë shumë e bukur për të folur ose për të biseduar rreth financave, rreth transaksioneve, fitimeve, dhurimeve, investimeve. Në përgjithësi është një ditë paraje që me sa duket vjen në dorën tuaj dhe nuk është dhe e vogël, është goxha e madhe. Dhe ma ndryshon jetën tuaj prej këtej në vazhdim, kjo është vetëm një gjë e sigurt. Pra në përgjithësi jeta juaj është duke ndryshuar, por edhe fitimi për fitimi është aty domethënë, brenda gjithë kësaj gjëje. Për sa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita ku po, sigurisht kemi ende këtu një çështje dashurie që akoma nuk ka marrë drejtimin që duhet. Pse? Sepse akoma nuk po merret një vendim i dur, sepse akoma gjërat janë të paqarta, sepse akoma nuk e dini se ku jeni me këtë individ, vjen ikën vjen, asnjë nuk i dihet se ç'a kërkon apo ç'a kërkon të realizojë, ama jeni lodhur dhe po vendosni avash që ta lini të iki. Do me thënë edhe si kur të doja ai të qëndroj, nuk doni më ju tani, dhe është pikërisht ky vendimi që po merrni. Do me thënë avash, edhe vetë nuk po e kuptoni tamam që ai vendim që po merrni është që thjesht të largoheni. Tani me këtë individ keni kaluar, çfarë do them? Nga më të ndryshme do thosha si përjetime dhe ka qenë një marrëdhënie sëmur, një marrëdhënie ashtu ta them, e sëmur, patetike, impulsive, egoiste, të gjitha ato së bashku i ka pas. Ky person mbase nuk e di, mund të ketë edhe mund të jetë aktualisht një marrëdhënie tjetër, domethënë toksike s'ta thuar si marrëdhënie. Jeni përpjekur në çdo lloj forme dhe mënyre ta keni këtë person në jetën tuaj, por e shikoni që nuk ka rezultat dhe në fund arrini në konkluzionin se nuk është për ju dhe ishni juve dorë të parët, se t'jeni femra apo t'jeni meshkuj që rëndësi ka. Por po ishni dorë, pra në pak fjalë kuptoni që kjo gjë nuk shkon gjikundi dhe i ka ardhur momenti të mbaroj, ditën e njëjtë kjo gjë. Për sa i përket tani, do të thosha edhe diçka tjetër, bëni kujdes sepse unë them ju ishni dorë, por ka dhe individ të cilët e kanë çik të vështirë të heqin dorë nga gjëra që mendojnë si u përkasin dhe po edhe mund të jenë duke ju përgatitur diçka të errët. Nuk ka për të gjetur gjë, kjo është vetëm një gjë e sigurt, por do e ndjeni që ka diçka që nuk shkon. Nuk do zgjasi për një kohë shumë të gjatë, madje unë do thosha mos u shqetësoni, do të thënë më mirë të ndodhi kështu, ju forcon juve më tepër dhe e largon atë person përfundimisht nga jeta juaj. Të gjitha keni të qartë. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është një ditë e bukur për të vendosur për të ardhmen, juve që jeni në këto të paktën kushte për të vendosur, ndani ditën e martesës, të fejesës, vendosni për një bashkëjetesë, është ditë shumë e bukur për diskutuar për bashkëpunime të reja, shumë e bukur. Kështu që e tillë ditë është edhe do të thënë
çfarë do gjë që vendoset, jo vetëm që realizohet, por do zgjasë dhe të lumtur në kohë, ta keni parasysh dhe këtë gjë. Pra, me bekimet e universit jeni, por çfarë do gjë që vendoset dhe që ka lidhje me ato gjëra që u thash. E premte ishte kjo, e hënë e martë, e mërkur, e inte, premte. Okej, përsa i përket ditës së në shtunë, dita e shtunë është ditë që them edhe më suksesi madh akoma. Tani nëse arrini të tjetri t'ju bëj një propozim të bukur e të martohemi, tani kush nuk e do apo jo. Sidomos juve që jeni femra. Por edhe mund të jetë një ditë shumë e bukur, ju thash, nisi të premten për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, që edhe kjo ju ekzalton edhe më lart akoma, domethënë fitore. Dita e shtunë sjell një fitore shumë të madhe. Çfarë do lloj lajmi, çfarë do lloj momenti, çfarë do lloj realizimi, është ekstra shumë. Përsa i përket pastaj ditës së diel, dita e diel është një ditë ku vjet re shumë qartë një fillim i ri, përpjekje të reja, mund të jetë një investim i ri që doni të realizoni, mund të jetë një biznes që po nisi tani, si përmarrje që tani po e ndërmerrni, mund të jetë një hap në përgjithësi drejt së ardhmes, fillimi i ri në një punë të re, një post i ri që po ju, sa thuash, ofrohet, mundësi të reja, objektiva të reja, qëllime të reja dhe për të gjithë ju që keni kohë, që jeni në një marrëdhënie në distancë, duket se personi vjen edhe me mesazhin e shumë pritur, ose ta thuash me kërkesën e shumë pritur, ka shijush. Ajo çka dita e diel favorizon shumë janë propozime të çfarëdo lloji, forme dhe natyre, kështu që ja t'ju shohim edhe juve. Tani përse i përket mesazhit universi ka për ju, çfarëdo lloj gjë që ka të bëjë me marrëdhënia ju a thash, sido që të jetë me balancim, kemi të bëjmë me forcat femërore, feminile, që janë krijimtaria, që janë intuita, që janë stabiliteti, sido që të jetë balancim, prosperitet, çdo gjë është efikase, çdo gjë është e mundur, por me përullësi, domethënë mos ju vi vetja në qejf, të thuash, çdo gjë mund të arrihet, por është më mirë kur ndahet me të tjerët ose kur lejojmë të tjerët të na ndihmojnë, siç ju thash, domethënë, kjo është një javë e cila çfarëdo gjë ka të bëjë me bashkëpunime, duket se me të vërtet që ju sjell ato çka doni t'ju sjelli. Kurdo që do vinë në jetën tuaj, vjen me një angazhim shumë të madh, i cili sjell një lumturi shumë të madhe në jetën tuaj dhe stabilitet shumë të madh. Kaq mbani mend. Përshëndetje shenja Akrepi dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë e cila uroj të jetë sa më e mbar, sa më mirë për ju. T'ju sjelli pikërisht ato gjëra që doni t'ju sjelli, për mua më tepër ju sjell transformimi vazhdon në jetën tuaj, as si bëhet fjalë, edhe brenda familjes, edhe përsa i përket çështjeve që kanë lidhje me marrëdhëniet tuaja në çift, ajo hëna e plot nuk mund të them që ka kaluar akoma në ndikime sipër është, por që sido që të jetë avash duket se po e vini jetën tuaj në një vi, edhe ju po kuptoni se çfarë duhet, çfarë nuk duhet, çfarë ju bën mirë dhe çfarë jo, edhe them se do e gjeni një farë zgjidhje përsa i përket ardhmes. Tani, përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë po vjen me fillime të reja, sidomos për ju që u zerruat, domethënë dolët nga një marrëdhënie dështuare, pranuat më në fund e thatë fund boll me kaq. Por ju që mbase ndoshta prej një kohë shumë të gjatë jeni vetëm, duket se nis një lidhje e re, një dashuri e re, një mundësi e re pra vjen në jetën tuaj, sido që të jetë në përgjithësi. Ky është kapitulli i ri jetës tuaj, si thuash nis që nesër, dita e hënë për ju, mund të jetë çfarëdo gjë ka të bëjë me ju thash një marrëdhënie të re, me një bashkëpunim të ri, me një shpërngulje diku, një banesë të re, është një jetë e re fringo. Është edhe një shtatzanis, sigurisht, një fëmijë që vjen në jetën tuaj, por që në përgjithësi është ajër i ri që vjen në jetën tuaj, janë fillimet e reja. Është pranvera më në fund edhe ja ku e keni punë e re, mundësi e re, person i ri, një bashkëjetesë, sikurse thash, familja, krimi një familje, jetë të re, nuk di çfarë të them, çfarë ju thash, mbajeni mend çfarë i thash, edhe ato vlen, ato janë konkrete ama në jetën tuaj. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë ku pavarësisht këtyre gjërave të reja që po vinë në jetën tuaj, jeni akoma duke u menduar, është proces meditimi, do të thosha më tepër, reflektimi për mundësitë e pafundme që keni dhe çfarë realisht doni të arrini. Sikurse u thash, po përsëris edhe një herë, mundësitë që keni janë të pafundme, juve thjesht bërini gishtin asaj çka është më e mira për ju dhe
Ecni në bazë të kësaj gjëje. Nuk po ju them të merrni vendime për sa i përket ditës së martë, tash është një ditë reflektimi më tepër, por pas ta keni ndarë mendjen, të paktën mund të vazhdoni. Mund të jenë të pafundme, thjesht ndajeni mendjen se çfarë realisht doni të realizoni. Çdo gjë është në të mirën tuaj. Për sa i përket ditës së Mërkur, kemi të bëjmë me një blokes psikologjike më tepër, me një, mire thash, blokes psikologjike ka të bëjmë të një fobi, frikë, pasiguri, të cilën vetja injektoni vetes. Me çfarë mund të ketë të bëjmë, me çfarë do një gjëje që kuptoni që po shembet në jetën tuaj, po mbaron ose ka mbaruar, që nuk ka të ardhme, por që ju përsëri keni frikë të jepni një farë zgjidhje ose keni frikë të pozicionoheni, të merrni vendime të rëndësishme. Vetë keni futur veten në këtë mesele, besoni një është po në dorën tuaj të dilni nga kjo situatë, duke mos pasur më frikë. Do me thënë, gjithçka çelësi është frika. Poshtja e frikës është kaq e papërfillshme, do me thënë është kaq e pa rëndësishme, gjithë kjo gjë që po e bëni kaq të madhe, sa që kur ta kuptoni pikërisht gjë që po ju them, do thoni që kam për vetet, si kam mundësi, e kam menduar dhe s'kam pas forca, por nuk e di se çfarë. Pra çdo gjë buron, e ka burimin në mendjen tuaj, në fantazinë tuaj, mundoni ta kontrolloni veten, mundoni të kontrolloni frikën tuaj dhe të shpëtoni nga kjo situatë ku veten e keni futur të parë të ju vet. Për sa i përket shëndetit, asgjë nuk ka që nuk shkon, çdo gjë është tash në kokën tuaj. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte po është njësoj si dita e Mërkur, do me thonë jeni të blokuar sepse në mendjen tuaj jeni të blokuar, do me thonë realisht jeni shumë okej, çdo gjë që jashtë mund duket shumë okej, por ju nuk e, ose të thuash, ose të thotë tjetri, po ti po ecën ore, ti thua, po ju nuk eci dot. Do thonë imagjinoj çik. Ti nuk je i paralizuar, po ti nuk ecën dot. E kupton? Çdo gjë është në mendjen tënde. Mora një rast shumë banal, do të thënë shembull shumë banal, po e kuptoni pak a shumë se çfarë dua të them. Jeni marrëdhënie të dështuar. Nuk e ki do tu se kam frikë, nëse ke frikë. Jam në një punë që s'më jep asnjë gjë, po nuk e ki do tu se kam frikë se do gjej unë më mirë, po ti je që je i dështuar aty ku je. Do me thënë du ta kuptoni këtë gjë. Tani përsa i përket të gjithë juve ama që keni riskuar shumë, apo vete keni vënë vete në situata riskioze, ku edhe mund të përballeni me kangjellat, atëherë po edhe kjo gjë vlen. Por që në përgjithësi është psikologjike, dua të mendoj se është psikologjike më tepër. E gjithë kjo dhe jo tamam konkrete, pa e përjashtuar, ama mundësinë që nëse keni gabuar vërtet keq, edhe mund të gjendeni pas kangjellave ditën e enjte. Për sa i përket ditës premte, dita e premte vjen me premtime shumë të mëdha dhe shumë të bukura, ose shiko, për sa i përket kësaj ditës mërkure të enjte, ndoshta shumë, ju a thash, situata si jashtme mund të jetë shumë mirë, po varet çka ke ti në kokën tënde, ta zëm. Mund të jesh edhe shumë mirë me një person, po të kesh edhe atë përshtypjen se po ndahesh, ose je i shtohur, ose ka mbaruar, ose nuk e di se çfarë. Dhe ndërkohë, nuk është fare kështu, mund të jetë komplet ndryshe situata. Nëse, si do që tjetë, përsa i përket tani ditës së premte të fokusohemi këtu, përsa i përket karrierës, ju vjen një propozim shumë i rëndësishëm për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, me një kontratë shumë të rëndësishme, e cila do zgjasë shumë gjatë në kohë dhe do sjellë shumë fitime të mëdha. Përsa i përket dashurisë, merret një propozim, ju vjen një ofertë, një propozim, një zgjidhje një problemi ose një, si të thuash, deklarat që ju siguron se çdo gjë është në rregull dhe asgjë nuk është keq ose asgjë nuk ka që nuk po shkon. Pra sido që të jetë, janë situata të cilat korrigjohen, janë mundësi të cilat ju vinë përsëri në mënyrë që dhe ju të ristabilizoheni në jetën tuaj, pra çdo gjë është okej, përsa i përket ditës së premte dhe sidomos që lidhet edhe me situata që ju tash pak më përpara. Tani përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku mirë do ishte të mos përpiqeni shumë të sillni ndonjë ndryshim apo të arrini diçka, nuk do arrini tot asnjë gjë, nuk është momenti për të nisur gjëra të reja, nuk është momenti për të diskutuar rreth gjërave të reja, lëreni kohën të kalojë, keni besim tek procesi, mos e trysnoni veten tuaj dhe as fatin tuaj, çdo që do vinë në kohën e vet. Përpiquni sa të doni të sillni një ndryshim ditën e, çfarë dite ishte më, hënë martë më kurrente për të shtunën, çfarë do ndryshimi doni të sillni në jetën tuaj, nuk do ja dilni dot sepse thjesht nuk është momenti. Dhe do lodheshit thjesht kot.
Për sa i përket, jo se nuk do arrijet, po me kohën e vet. Ju thjesht nuk keni pse e trysnoni, edhe më shumë akoma do arrini rezultatin e kundërt, nëse do e bëni këtë gjë. Për sa i përket tani ditës së diel, dita e diel është një ditë që do të ndjeni të privilegjuar nga fati, gjërat do arrijnë kollaj, do të ndjeni se keni fat, ju do fati, ju asjell mundësinë që kërkoni. Juve femrat mund të, sidomos juve që kërkoni më tepër mbështetje ekonomiko-financiare ose dikush të financoj, do ju eci fati ditën e diel, të arrini ato çka doni të arrini, kujdes ama, këto janë marrëdhënie, do të them fik ashtu sikurse është. Këto janë marrëdhënie të cilat sjellin një përfitim më tepër monetar, okay, për ju, por asnjë gjë më shumë se kaq. Ju jeni meshkuj, më thënë, kjo lloj femre ose këto femra nuk ka nevojë për martesa, fejesa, familje, vetëm që duan është thjesht të sigurohen ekonomiko-financiarisht. Tani, në varësi të xhepit portofolit tuaj, shikojeni çfarë t'ju them. Po që në kushte të tjera do i thosha kujdes sepse edhe mund t'ju zhvasin. Në rregull, që mos thoni që s'u thash. Për sa i përket tani mesazhi që universi ka për ju, po çfarë do gjë ka të bëjë me besnikërinë, u thash, shumë dyshime sjell java, por ama pastaj okay, siguroni që s'ka asnjë gjë. Ama për sa i përket besnikërisë, për sa i përket përgjegjshmërisë, për sa i përket të vërtetës, dashurisë, dritës, dhe çfarë do gjë ka të bëj me zgjidhjet, që u thash zgjidhje ka brenda kësaj jave, atëherë çdo gjë është e arritshme. Ajo çka po ju vjen jetën tuaj prej këtij në vazhdim është angazhimi. Ju thash në një fejes, në një martesë, në një bashkëtesë, në një bashkëpunim, çfarë do gjë qoftë, kjo është e ardhmja juaj dhe këtu është fati juaj i madh prej këtej në vazhdim. Pse? Sepse me sa duket ka momenti që të gjeni pak paqe në jetën tuaj dhe kjo gjë arrihet vetëm përmes të tjerëve dhe vetëm përmes gjërave konkrete që vijnë nga marrëdhëniet tuaja me të tjerët, si në aspektin personal edhe atë profesional. Përshëndetje shenjë shigjetari dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë e cila mirë filloi dhe lëvizin gjërat, jo keq, mirë. Do i shikoni, domethënë avash ditë pas dite se si gjërat kanë për të vepruar prej këtej e në vazhdim. Parashikohet një goxha periudhë e bukur në jetën tuaj, sidomos dhe pas Saturni të vendoset në shenjën e Dashit, fillojnë gjërat e lëvizin më mirë për ju, e shikoni jetën me tjetër sy, jeni më optimista, marrëdhëniet tuaja marrin tjetër lloj drejtimi, çështja e fëmijëve do fillojë juve që jeni prindër ta kërkoni çik më tepër, e me radhë, domethënë është një javë që prej këtej në vazhdim them se ju ndihmon të stabilizoheni edhe ju pak a shumë në jetën tuaj. Tani, dita e hënë, ju thot akoma mos lëviz vendit, sa do e mirë të duket një mundësi që po ju ofrohet, një propozim që po ju bëhet ditën e hënë, ju mirë do bëni të prisnit edhe pak. Të kërkoni të paktën një javë kohë të mendojeni ose të paktën 5 ditë kohë të mendojeni. Pse? Sepse pak më tutje dhe diçka më e mirë akoma. Dhe nëse ju jepni fjalën këtu, atëherë do mbisni një mundësi edhe më të mirë akoma. Kështu që sado që të trysnoheni, sado që t'ju trysnojnë, më saktë merrni një vendim në lidhje me një çfarë do gjë qoftë kjo ofertë që ju bëhet ditën e hënë, apo çfarë do mundësi del ditën e hënë, ju mundoni të fitoni në kohë duke e shtyrë. Okej, vendimarrjen. Pse? Më vonë do dalë diçka më e bukur akoma dhe do më kujtoni. Kush nuk do e bëj këtë gabim të zgjedhë që ditën e hënë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë, ju që nuk e keni akoma, duket se ju asjell dhe uroj vërtet jetë kështu personin e jetës tuaj në jetën tuaj. Më në fund gjeni personin që është juaj, është për ju, është ai që keni kohë që po e prisni dhe më në fund ja ku po vjen. Juve që aktualisht jeni me dikë, edhe mund të zbuloni se po, jeni bërë për njëri tjetrin. Është lumturishme madhe kjo, por që sidoqë tjetë si për ju që jeni vetëm, dhe do e gjeni këtë gjë, si për ju që e keni, qa të them, shumë mirë keni për të ndjerë. Jashtë mase shumë mirë, po dhe shumë të sigurt për zgjedhjen që keni bërë. Tani përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është ditë lajmesh, propozimesh, ofertash,
okej që merrni për një çështje të caktuar, që merr një farë drejtimi, dokumenta të rëndësishme, nënshkrime të rëndësishme, çfarë do gjë qoftë, ka të bëjë me dokumenta, ka të bëjë me lajme, ka të bëjë me konkluzione, domethënë në fund arrit një farë konkluzioni, jepet një farë zgjidhje, mbajt një farë premtimi, edhe jepet një farë okej, pra çelet rruga për diçka që kërkonit ju të arrinit. Pra ju komunikohet pikërisht ajo gjë që po prisnit që të ndodhte, pra të mbaronte, të përfundonte apo të kishte atë zgjidhje që pritej të ishte. Pozitive kam fjalën, çfarë do lloj drejtimi të jetës tuaj, përfshi këtu dhe shëndetin, pse jo dhe financat, dhe dashurinë, dhe çfarë do gjë tjetër, edhe karrierën. Tani përsa i përket dokumentave, pse jo, përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita ku e shikoni që domethënë ka të bëjë me rutinën njëre para. Domethënë shumë prej jush mund të hapni sy të mëngjes dhe thoni pse kështu do vazhdoj jeta ime, domethënë gjithmonë përpiqur në punë, hajde përpiqur shko. Nuk e doni më këtë gjë, do të ndiheni më në fund të lodhur nga rutina juaj, dhe do kuptoni se në këtë lloj rutine vetë mbani veten tuaj, nuk është se diçka ju mban me detyrim, por që vetë keni vendosur veten tuaj në këtë lloj rutine, shumë prej jush as nuk keni nevojë të jeni në këto kushte në cilat ndodheni, nuk keni nevojë të punoni ore ekstreme të gjata, nuk keni nevojë të strapaconi veten tuaj në këtë lloj forme dhe mënyre. Megjithatë, vazhdoni dhe e bëni, pasi lloj arsye. Mund të mos jeni detyruar të qëndroni në një marrëdhënie që ju merr gjithë energjinë e mundur, ndërkohë që nuk e keni fare të nevojshme, vetë mbani veten, vetë ja dilni në jetë, tjetër është vetëm një parazitare në jetën tuaj, por ju përsëri vazhdoni dhe mbani aty për mëshirë, për lëmosh, nuk e se çfarë, në fund i bëni keq vetes tuaj. Domethënë, ajo çka kuptoni shumë qartë dhe bukur ditën e njëjtë është se nuk doni më të vazhdoni me këto kushte pune, jetese, bashkëjetese, e merat. Dhe është edhe momenti ku do merrni vendime shumë të rëndësishme në lidhje me të ardhmen e pikërisht këtyre çështjeve, ku shumë prej jush do të vendosin të jepni fund një pune, një bashkëjetese, një rutine të caktuar, okay? Keni parasysh të gjë. Përsa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita ku për ju të lodhurit e shenjës tuaj, sidomos juve të dhjetësit të fundit, ja ku po vjen universi, domethënë do e ndjeni përkëdheljen e fatit nga të katërta anët e rruzullit toksor. Domethënë, është ai momenti pikërisht që edhe është shpreha fri gjumti se fati punon për ty. Kështu që edhe ju do frini gjumë dhe fati do punoj për ju. Ju quajnë fëmijët e fatit, por që u bë një kohë shumë e gjatë që vetëm këtë gjë që se keni para apo se keni ndjerë në jetën tuaj, ka ardhur momenti që përsëri të merrni atë që është e juaja dhe ju takon. Domethënë, është një ditë ekstreme fati. Dhe u ta shtjoni shumë sepse ju vjen dhe ju ndihmon ose ju prek atere dhe aty ku ju nuk do arrini dot kurrë se si të zgjidhni gjëra vet. Dhe pikërisht në moment që jeni më të lodhur se kurrë. Çfarë mund të arrihet këtu? Që nga zgjidhja e një problemi shumë të madh që ju vet nuk e arrini dot. Ishte të munduar, por nuk arrijej. Që nga ardhja e një personi në jetën tuaj që kishit kohë që po e prisit të munduat, nuk erdhi dot, po ja ku vjen vetë rastësisht. Çfarë do të gjë që vjen rastësisht bukur dhe çfarë të them, ju bën të kuptoni dhe njerëz se jeta me cikle ka, jeni sigurisht fëmijë të fatit, jeni brenda këtij cikli që quhet jetë, ka ato uljet e ngritjet e veta, por që sido që të jetë, pikërisht në këtë moment që nuk mundeni më, keni dhënë gjithë forcën dhe përpjekjet tuaja, edhe fati ju do dhe ju mbështet. Sa bukur, hënë e martë, mërkurejte, premte, përsa i përket ditës së shtunë tani, dita e shtunë është dita e diellit. Sigurisht fillon që ditën e premte, hapen rrugët, çdo gjë duket përsëri e bukur, për çështje familjare që keni pas probleme zgjidhen, për çështje marrëdhënies në çift dhe ajo e njëjta gjë, përsa i përket një shtatzanie duket se po ecën shumë mirë ose do ecë shumë mirë, përsa i përket imazhit tuaj publik, çdo gjë shkon atje ku duhet të shkojë, pra çdo gjë rregullohet ose ju fitoni një fan që mbase se kishte të parashikuar pjesa më e madhe prej jush. Është diell, është arritje, është sukses, është arritje qëllimesh, finalizim qëllimesh, është ditë që favorizon familjen shumë, jetën, artin, çfarë të them më shumë se kaq, domethënë është një ditë që edhe nuk besoj se është thjesht një ditë, është një periudhë. Pra fillon një periudhë prej këtej në vazhdim ku jeta juaj lulëzon në të gjitha format dhe shprehjet e saj. Dhe përsa i përket ditës së në diel tani, dita e diel është dita ku mblidhemi përsëri në familje, festojmë në lidhje me diçka, shumë të lumtur, domethënë për një arritje brenda familjes ose për arritje personale, shëndeti kthehet përsëri në gjendjet e veta optimale, ekonomia fillon të stabilizohet, për çështje trashëgimie, për çështje akdurimesh, për çështje të tilla, duke se këtu do të gëzoni, mund të jeni duke u shpërngulur në një banesë të re,
Dhe në përgjithësi vjen ajo çka themi stabiliteti në jetën tuaj më në fund, arrit ajo çka doni të arrini, ndjeni të sigurt për jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Tani, për sa i përket mesazhit që universi ka për ju është ndriçohu. Pra, vërtet mund të keni ato uljet e ngritjet tuaja sikurse ju thash, por sido që të jetë, ja ku kemi familjen, ja ku e kemi gjithçka që ka lidhje me familjen dhe që është stabilizuese në jetën tuaj, që fa cilësi i jetës tuaj, pra avash të thuash do e merrni dhe ju atë çka është e duhura për ju, por duke kuptuar se nuk duhet ta humbisni optimizmin tuaj, duhet gjithmonë të shpresoni për atë çka është më e mira për ju, duke pas besim tek familja juaj, duke pas besim tek ajo çka ndodhet atje lart, dhe çfarë do themi? Gjithnjë më tepër jeni duke u vibruar për lart, gjithnjë më tepër duke arritur qëllimet tuaja. Por ama pa e humbur shpresën, nuk duhet ta humbasim shpresën. Dhe gjithmonë duhet të ecim kundrejt cilësisë, asaj që me të vërtet ka vlerë në jetën tonë. Përshëndetje një Britsjapi dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, një javë e cila avash fillon dhe hap dyert drejt së ardhmes, duke ju ndihmuar të ristabilizojeni, të rigjeni veten, të keni arritje atje ku nuk arrit dot, ndoshta edhe vite më përpara. Shumë prej jush do ndryshoni jetën tuaj prej këtej në vazhdim, me të vërtetë që nis kapitulli i bukur në jetën tuaj dhe përsa i përket marrëdhënieve në çift, por dhe përsa i përket karrierës tuaj, shumë prej jush ndryshoni dhe karrierën, ose po nisni diçka të re, shumë premtuese, por që këtë gjë do e shikojmë shumë të jetë duke vepruar prej këtej në vazhdim, kjo ndryshimi i karrierës tuaj, po nis avash, akoma nuk mund të them që është e prekshme, por që jo shumë kohë prej tani, çdo gjë ka për të ndryshuar në lidhje me këtë gjë, po dhe përsa i përket dashurisë, dhe aty them se stabilizoheni avash. Pra, me pak fjalë avash fillon stabiliteti edhe për ju. Dhe sidomos për ju që sa jeni logur, sidomos nga i frutoni, ju shkundit ama. Okej, pra, atëre përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë, po eshim qafet ato pak bara të këqija që na kanë mbetur në atë kopshin tonë të bukur, dhe lullëzon kopshti ashtu sikurse duhet të lullëzoj. Pra, ashtu sikurse po a thosha në mënyrë metaforike, po a them edhe në mënyrë konkrete. Çfarë do të gjë ka të bëjë me atë pak frikë që ka mbetur, atë pak pasiguri, atë pak dilemë se apo bëj mirë apo po e bëj keq, apo çfarë do të gjë ka të bëjë me gjëra të prapambetura, të ngecura, me individ, me situata. Ishte qafe më në fund edhe mbaroni aty. Pra çfarë do të gjë ishte prapambetur, ajo pak gjë që mbeti largohet më në fund nga jeta juaj, nuk kam dyshime, nuk kam frikë as pasiguri, çdo gjë mbaron këtu dhe nis diçka e re. Ndryshe do mund ta përktheja si mbaron çdo gjë që duhet të mbaronte dhe fillon diçka e re. Pra fillon një jetë e re për ju, nuk ka qenë lehtë sigurisht, por e meritoni të paktën këtë gjë. Tani për të gjithë juve që ndoshta duhet i nështrojeni një ndërhyrje kirurgjikale, ditën e hënë ju del mirë. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është dita që ju tregon se vërtet jeni duke ndryshuar jetën tuaj, që ditën e hënë, vërtet jeni gati duke hequr qafet ato pak gjë që kanë mbetur, ju thash, si ai bari keq në kopshin tuaj të bukur, por akoma vjet re një farë manipulimi. Do me thënë jeni në tendencë për ta ndryshuar këtë gjë, por akoma nuk mund të them se po ja dilni. Kështu që mundoni të lutem shumë të kuptoni se për sa kohë i lejoni të tjerë të luajnë këtë rol të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm në jetën tuaj, këtë rol që vetëm ju duhet ta luani, atëherë ju nuk jeni protagonistët e jetës tuaj. Kështu që ndoshta edhe për ata pak prej jush që ende nuk i kanë marrë, do me thënë, nuk ende se kanë marrë drejtimin e jetës tuaj në duart e veta, është ky tani momenti të bëni pikërisht të lloj spastrimi sikurse i tash, të lloj sqarimi që ai prej këtij në vazhdim jam unë, do eci vetëm, nuk kam nevojë për orientim, nuk kam nevojë për këshillim e merat. Pra, merrni drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja pa pasur frikë, për pasojat më prej këtej në vazhdim. Përsa i përket ditës së mërkurë, keni ndihmën ose ta thuash mbështetjen e një personi i cili luan rolin e bankës, do thosha kështu. Pra për idetë që keni, për qëllime që doni të arrini, keni mbështetje. Ky është një mashkull i cili vërtet ka mundësinë t'ju ndihmoj
sidomos për sa i përket investimeve, për sa i përket çfarëdo lloj nisme dhe fillimi të ri, është edhe banka, sigurisht mund të kërkoni ose të aplikoni për një kredi ose për një mbështetje financiare, e keni atë lloj mundësie, pra e arrini. Juve meshkujt keni për të rritur një bashkëpunim shumë të rëndësishëm me një person i cili ju siguron vërtet sukses të madh. Kështu që bukur, mbështetje personash të rëndësishëm keni si femrat jeni apo meshkuj, ditën e enjte. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita ku ëndrat bëhen realitet. Domethënë avash po shikoni që ëndrat edhe mund të bëhen realitet, mjafton të kesh besim tek to, mos kesh frikë për të jetuar ato, ëndrat bëhen realitet e bien kaq shkurtër shumë e bukur për ta prishur. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është dita ku nuk ka më kthim pas, është shumë vonë tani për të kthyer më pas, keni ecur shumë përpara. Të gjitha mundësitë, të gjitha ëndrat, të gjitha realizimet ndodhen para jush, ajo çka mbeti pas, nuk kemi çfarë t'i bëjmë, se ju dhëm, se ju lëndon, se nuk e di se çfarë, është pas, dhe më pas nuk kthehemi. Tash, ecim vetëm përpara. Të gjitha gjërat që kërkoni të arrini, lidhje me punën, me karrierën, me financat, me dashurinë, ecin para, jo më pas. Kështu që edhe sikur të vi dikush nga e kaluara të mundohet t'ju kthej mendje, këtë gjë nuk e bëni këtë gabim fatal. Edhe sikur të keni luftuar shumë në një të kaluar për të arritur disa gjëra që u arritën, por pastaj duhet t'i lini pas barja, nuk ka problem, lërini pas. Ju i krijua, do krijoni më mirë akoma për sa i përket të ardhmes. Pra, mos t'ju vi keq për ato çka krijua dhe i lat pas. Kujtoni thjesht se jeni ju që i krijua dhe ashtu sikurse krijuat atë lloj realiteti mund të krijoni dhe më shumë akoma prej këtej në vazhdim. Prandaj po ju them që e ardhmja ju thëret ka dhe mbart me vete gjithë suksesin që kërkoni të arrini, kështu që vazhdoni dhe mos teni më kokën pas se nuk ja blen. Nuk keni humbur ndonjë gjë, përkundrazi, jeni duke fituar shumë akoma. Do ta kuptoni këtë gjë kur të arrini atje ku unë them se keni për të arritur. Avash ama. E hënë e martëm kurrente e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku edhe mund të udhëtoni, të bëni një udhëtim të vogël, të shkëputeni. Mund të jetë brenda dhe jashtë vendit, Shumë prej jush ndoshta kërkoni një time out, domethënë një moment të vogël reflektimi. Pra të largoheni, të ikni diku, të shkëputeni nga përditshmëria, të kthjelloheni pak, të shikoni çfarë do bëni me të ardhmen, se do i sistemoni gjërat për këtej në vazhdim. Shumë prej jush mbase ndoshta do kërkoni një time out nga puna që bëni, ose desh puna juaj mund t'ju çojë me udhëtim diku, edhe ta merrni këtë si lloj mundësie për të shkëputur paksa edhe për t'i parë gjërat ndryshe. Përsa i përket marrëdhënieve, ju që i keni problemet akoma aty, do kërkoni me çdo kusht të bëni një farë ndryshimi, domethënë të bëni një farë shkëputje të vogël për të parë se si do shkojnë gjërat prej këtej në vazhdim. Pra, sjell gjëra të tilla dita e shtunë, përsa i përket ditës së diel, dita e diel është ditë fati pastaj, bëni si të doni, shfrytëzojeni si të doni, nuk do zgjasë shumë. Kur flas për ditë fati dhe është kjo letër, atëherë kuptoni se mund të jetë që nga një fjalë goje, do të thotë që diçka që përpret shumë kohë nga dikush, një propozim të azama, edhe nuk e di se si vjen muhabeti, kape mundësinë edhe çoj atje ku do ti, domethënë del ajo që ti do, nga një fjalë goje mund të dalin shumë gjëra, pra, një rastësi e vogël, një takim i vogël me dikë, një mesazh që merr nga dikush, një orientim që ta jep dikush tjetër, çfarëdo lloj gjë qoftë, është nuk zgjat shumë, zgjat për atë një moment, ama mund të ndryshoj jetën tuaj, prej këtej në një moment i vogël mund të shojë gjithë jetën tuaj, ditën e diel. Përsa i përket universit dhe lajmit që ka për ju pastaj, çfarë do themi tani? Këtu jeni shumë koshent për atë çka jeni, por ju nuk mund të dilni nga kompromisi juaj dhe pikërisht përsëri suksesi juaj me sa duket varet pikërisht nga kjo gjë, nga kompromisi. Ama siç ju thash, ju a thash shumë bukur, pak më përpara, çfarëdo gjë që keni lënë pas, mos ju vi keq për atë, ju e krijuat, sigurisht që me zi e krijuat, por ama mund të krijoni dhe më shumë akoma. Dhe universi pikërisht këtë gjë ju thot. Mos qëndroni më të kapur pas gjërave që duhet t'i lini pas vetes tuaj, mos keni frikë nga ndryshimi, ju e keni këtë gjë, thjesht mundoni të ecni përpara. Nuk ka rëndësi se çfarë para po vjen, thjesht ecni përpara. Okej, kaq, nuk keni të ndalur. Kompromiset i keni bërë, por tani të paktën i bëni kompromise me veten tuaj, për të mirën tuaj, jo me të tjerët. Kështu që çfarë të themi tani? Kjo është ideja pra.
kaq. Ajo çka vjen më tutje, e di çfarë ju bën? Më në fund të jeni të lirë. Ju nëse keni një problem që nuk dini se si të jeni të lirë, nuk dini ta shihoni lirin tuaj sepse jeni gjithmonë brenda një kompromisi, brenda një detyrimi, brenda një diçka që duhet bërë, që duhet arritur, nuk dini se si të jeni vërtet të lirë, larg kompromisit e kam fjalën. Gjë që do zbuloni tani prej këtej në vazhdim. Përshëndetje e New Yorkit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë që do jetë sa më e mbarë, se s'ka ku të bëj më tutje, me shumë fitime ose mundësi fitimesh ekonomiko-financiare, ose mundësi përpjekjesh për tu ngritur, për të arritur qëllimet tuaja përsa i përket ekonomisë dhe financave, po të dashurisë pse jo. Pra në përgjithësi le të themi stabilizohen avash edhe ju, hidhi pas krave të kaluar dhe vështirësitë që patët bashkë me to, keni për t'i parë gjërat më mirë prej këtej në vazhdim. Atëherë përsa i përket ditës së hënë, dita e hënë sjell lajme shumë të rëndësishme që pikë së parë një lidhen me shtetin. Dhe këtu mbaron një çështje e caktuar, merr formën e prerë, jepet një okay, përsa i përket një çështje që ka lidhje me zyra, sikurse tash qendrore, shtetërore, e të tilla, përsa i përket karrierës tuaj, arrije diçka, finalizoje diçka, përsa i përket një çështje gjyqësore ligjore merr formë të prerë, dhe përsa i përket një marrëdhënie këtu ndahen rrugët tuaja, njëre për gjithmonë, pra ndoshta shumë herë jeni përpjekur të jepni dhe një mundësi, ta shikoni edhe një herë, nuk bëhet më, mbaron këtu. Por, dhe për të gjitha ato vështirësi që keni kaluar, sidomos këtë kujdes duan dhe me periuda. Disa prysh kanë 13 vite që vuajnë, disa kanë 10 dhe disa kanë thjesht këtë vitin e fundit, ose këto 3 vitet e fundit. Atëherë mbaron këtu. Dhe për çfarë do gjë keni kaluar brenda këtyre periudave, nuk do të përsëriten më. Kjo është gjëja kryesore që pavarësisht vendimit që merret ditën e hënë, pavarësisht zgjidhjes si jepet një situate, pasi kjo gjë të përfundojë njëherë mirë, nuk do përsëritet më. Kjo është vetëm një gjë e sigurt dhe shumë e bukur sepse keni parë pjesa më e madhe prej jush dhe keni hequr të zitë e ullirit. Tani për sa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë ku do të bëni sigurisht kujdes nga mashtrimet. Do me thënë, këtu mund t'ju paraqiten, mund të vinë jetën tuaj individ, të cilët thua ti, mund ta ndryshojnë jetën në të mitën e sekondës, me fjale, me gjeste, me premtime, jo, mos u mashtroni. Nuk vlen kjo gjë, mund t'ju preki kjo gjë në çdo fushë të jetës tuaj, që nga ble një makinë, nisë për të bler një makinë, ai që e ka, ndërkohë të ketë 100 probleme e makina, që nga një shtëpi që dua të blej, përsëri njëjta gjë, që nga një ofertë që më bëhet për një bashkëpunim e njëjta gjë, që nga një vend pune, pra çfarë do gjë qoftë, do shumë kujdes dhe arrim deri tek njohjet e reja, që sigurisht personi nuk është ai që duket, po dhe përsa i përket investimeve ekonomiko-financiare dhe ato duan kujdes. Përsa i përket tani ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku do arrihen qëllimet tuaja, pavarësisht se ju i doni sot për sot, do ju marri dhe pak kohë, do me thënë, nuk mund të themi që çdo gjë arrihet sot me sot, që të bëjnë gjërat ashtu siç duhet dhe të kemi atë rezultat që kërkoni ju të arrini, atëherë duhen edhe 2 muaj e gjysmë kohë. Pra, rezultati është 100% i arritshëm, është 100% i prekshëm, suksesi dhe ai garantuar, por tani duhet të prisnim, ç'të i bëjmë? Pra, nëse nuk do prisni, tua them ndryshe, do i doni gjërat shpejt, do përsëri do ja bëni vetes gjëmën. Por nëse jeni të duruar, nëse keni besim të gjithë ky proces, nëse jeni të vërtet vërtet e doni suksesin, atëherë prisni sepse çdo gjë arrihet madje me një sukses që çfarë të them. Është i garantuar sikurse po ua them. Pra, e mërkura është sikur dikush vjen dhe ju thotë, "O zotëri i dashur, do kaq kohë." Por ama e ke të sigurt. Atëherë prit, kaq kohë sa duhet. Çfarë do gjë qoftë, që nga një bashkëtesë, nga një martesë, nga një fejes, që nga një vend pune, që nga një investim, që nga një çfarë do gjë qoftë, do kaq kohë ti prit sepse i humbur nuk do dalësh dhe vërtet, nëse do të të zgjuar, prisni, sepse me të vërtet nuk dini të humbur. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është dita ku thuhen gjërat ashtu sikur se duhet të thuhen. Ma thash, në marrëdhëniet tuaja keni kaluar plot dhe disa prej jush akoma nuk e di pse synoni t'i mbani gjërat me zorr në jetën tuaj ose si do që të jetë.
sido që të jetë, pavarësisht se si gjërat janë dhe ku po shkojnë, duket shumë qartë që dy sjarime duhet i bëni. Do me thënë, çfarë keni për të thënë thojeni, pa androjtje, pa frikë, pa nuk e di se çfarë gjë tjetër, do pëlqej tjerëve, nuk është ky më problemi juaj, por që të paktën thoni çka keni për të thënë. Pra duket shumë qartë që ditën e njëjtë kemi përballje, kemi kritik, kemi fjalë të cilat thuhen pra dhe janë dash, pra lëndojnë, por janë të vërteta, okay? Kështu që jeni të qartë me ato çka thoni ditën e njëjtë për të arritur dhe atë rezultat që doni të arrini, pra që mos arrini prapë në keq kuptime, dua të them. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku ende nuk jeni gati për të dalë dhe për të përballur me botën, jeni akoma duke përpunuar idetë tuaja, dëshirat tuaja, do çka kërkoni të arrini, e kuptoni dhe vetë që nuk është akoma momenti për të hedhur hapa drejt së ardhmes tuaj, do akoma përpunim, situata, momenti, dhe këtë që do të bëni, pra jeni akoma në moment reflektimi, meditimi, kthjellësie mendore, e me radhë, plus thash, jeni zhgënjyer shumë, jeni lënduar shumë, keni humbur dhe besimin tek vetja juaj pjesë më e madhe prej jush. Avash duket se do po e merrni veten, ama avash. Tani, për momentin që ndrojnë në këto kushte që jeni, siç po them, merrni gjërat me qetësi. Në momentin që fundes keni çfarë të bëni dhe ndonjë gjë tjetër. Ama në momentin që do jeni të qartë se çfarë doni, çfarë kërkoni të arrini me radhë, dhe jeni gati për të përballur me botën, atëherë besomuni kur ju them, si me magji, përcitja një gishti ose dy gishtave, gjërat vinë edhe realizohen jetën tuaj pa u lodhur juve fare. Por si fillim dhe si parim, qartësoni një herë me veten tuaj se çfarë doni të realizoni apo çfarë doni të arrini në jetën tuaj, çfarë është primare për ju. Ishte e premte, ja, e Marte, Mërkur, e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është ditë fati, kush luan, kujt i pëlqen të luaj, edhe mund të fitoj shumë të mëdha. Por sido që të jetë një moment i vogël, një fjalë e vogël, një ta marrë si luaj po do dali plot ajo, do të thonë tani se shkoj po do dali plot, duket se me të vërtet arrihet diçka e madhe. Kjo, sidomos për sa i përket financave, por duke qenë se është një letër e përgjithshme fati, atëherë le të themi që ju do fati ditën e shtunë. Për sa i përket pastaj ditës së diel, dita e diel është dita përsëri e fitimeve të mëdha, do me thënë nuk e çfarë investimi, çfarë lloje do bëni, nuk e çfarë do krijoni ditën e shtunë, po vazhdon, do me thënë shtrihet edhe ditën e diel, ku këtu me të vërtet që për sa i përket financave të paktën, fitimet janë të mëdha. Gjithashtu, dita e diel favorizon udhëtimet e largëta, nis këtu një udhëtim i largët, mund të jetë çik problematik në fillim, por s'ka gjë, arrihet destinacioni shumë mirë, mund të jetë nisma për një projekt të ri, një investim të ri, për të marrë me tregti, në përgjithësi nis procesi një jete të re, tash si fillim do të jetë çik turbulent, por pastaj ju del me një sukses dhe një arritje shumë të madhe, do me thënë nuk e di, kur të arrini destinacionin tuaj do jetë tjetër gjë. Po që po ndryshon jeta juaj në përgjithësi. Është një ditë shumë e bukur për të marrë me qartësimin e ideve, me punën me veten, për të eksploruar ndoshta edhe veten, edhe mundësitë që keni secili prej jush, përmes eksperiencave të reja, shumë të zbuloni se keni aftësi, të cilat nuk i kishit vënë re, dhe nëse këto aftësi që keni, cilësi që keni, dhunti që keni, i shfrytëzoni për të fituar para, atëherë fitimet do të jenë shumë të mëdha. Po, kjo është shumë e rëndësishme për t'u thënë, sepse shumë prej jush keni për ta parë këtë gjë konkretisht. Do me thënë nga e diela e tutje fillojnë gjërat dhe marrin, nga e shtuna e tutje fillojnë gjërat dhe marrin një drejtim shumë të bukur në jetën tuaj. Deri atëherë duket se gjërat janë të çala, avash. I tham të gjitha ditët e hënë, e martë, e mërkure, e njëte, e premte, e shtunë, e diel. Okej, që mos poni që u lash në ditë pa thënë. Dhe për sa i përket universit dhe mesazhet që ka për ju, çfarë të themi? Ju thash, do gjeni të thënë gjithë suksesi juaj fshihet në ato aftësitë tuaja unike? Ja ku e keni. Pra, për sa i përket arritjeve ose qëllimeve që doni të arrini, misionit që keni vënë vetes, për të gjetur veten se kush jeni, tregoni pikë së pari të sinqert me veten tuaj, dhe pastaj po mund t'i moshojeni projekteve të mëdha, ama ndani mendje njerëzit që ju tash.
kalojeni këtë periudhë duke medituar, duke kuptuar se çfarë realisht doni dhe kërkoni të arrini. Ama sido që të jetë, po keni për të zbuluar edhe shumë aftësi, dhe shumë cilësi, dhe shumë talente të tjera që keni, do të jenë pikërisht këto talente, ato të cilat do t'ju ngrënë në arritjen, do t'ju ngrënë në karrierën tuaj dhe në çfarëdo gjë kërkoni të realizoni prej këtej e në vazhdim. Bukur do me thënë. Përshëndetje shenjë peshqve dhe mirë se më vini përsëri këtu në Zodiac Oracle dhe parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë që me të vërtet uroj të jetë e bukur, uroj të fillojnë të lëvizin gjërat për ju prej këtij në vazhdim. Në çfarë do lloj drejtimi, aty ku ju më tepër keni nevojë, aty ku ju më tepër ndjeni se duhet të ndihmojeni apo doni të ndjeni më tepër prekjen e fatit, sido që të jetë gjë do fillojnë të lëvizin për të gjë të jeni të sigurt. Dhe pak a shumë gjitha fushat e jetës tuaj keni për të parë goxha zhvillime të rëndësishme, por atje ku them se më shumë keni për tu kënaqur, vlerësuar, nuk e di, kam përqendruar dhe vlerat tuaja, do të them në fund vetaritje, sukses, por edhe përsa i përket financave. Të shohim sepse keni për të zbuluar shumë gjëra dhe ju në lidhje me veten tuaj, ka për të lëvizur truri, ka për të gjetur mënyra të tjera të rëndësishme për të fituar, për të shtuar, domethënë të ardhurat, dhe në përgjithësi në marrëdhëniet tuaja me të tjerët që kaq shumë patët probleme, them se aty do gjendet një farë zgjidhje, por që pikë së pari çdo gjë nis nga ju vetë, dhe aty gjërat po ecin mirë. Tani për sa i përket ditës së hënë, dita e hënë është dita ku po ecni. Po ecni përpara. Realisht asgjë nuk e dini se ku po shkoni, nuk e dini se çfarë ju pret aty ku po shkoni. Keni besimin, intuita juaj ju thotë që vetëm ec, mos u ndal. Vetëm ec përpara dhe çdo gjë do bëhet mirë dhe është e vërtetë. Domethënë mjafton të vazhdoni përpara siç e keni nisur, pa bërë shumë pyetje, pa kthyer më kokën pas, thjesht vazhdoni. Vazhdoni sepse nuk ka për t'ju dalë keq. Tani çfarëdo gjë është kjo vazhdoni, pra ka të bëjë me jetën tuaj të re, ka të bëjë me nisma të reja, ka të bëjë me mundësi të reja që vijnë në jetën tuaj, por ka të bëjë ndoshta në kushte të caktuara edhe me një shtatzani. Më thonë, shumë prej jush edhe nuk e din fare që janë në pritje të ëmbël, po që ta zbuloni pak më vonë, sido që të jetë duke qenë se shtatzania është diçka konkrete, por në mënyrë simbolike çdo gjë që është një nismë e re ngjan me një shtatzani, pra një projekt, një punë e re, një marrëdhënie e re, nuk e dini realisht ku po ju çon, por ka për t'ju dalë për mirë. Thjesht vazhdoni kështu siç e keni nisur dhe keni besim tek instinkti juaj, çdo thjesht vazhdo. Për sa i përket ditës së martë, ja ku na doli prap çështja e fëmijës, ku po shumë prej jush duket se po ja dilni. Për sa i përket kësaj çështjeje, të arrini më në fund ta keni këtë gjë në jetën tuaj, ta keni një fëmijë pranë në jetën tuaj, por që keni pas probleme me fëmijët tuaj, këto gjëra po kalojnë, keni madje për t'u kënaqur dhe për t'u lumturuar në lidhje me ta. Është një ditë shumë e bukur për ta kaluar me fëmijët tuaj, është ditë shumë e bukur për të marrë kënaqësi nga fëmijët tuaj ose për t'u kujtuar edhe një herë se kush jeni në thelb, në të vërtetë, nga e nisët, si përfunduat këtu ku jeni, sa më çiltër e kishit marrë jetën një herë e një kohë, për të ndjerë edhe një herë ndikimin apo s'ta thuash favorizimin e fatit, pse jo, është dhe një ditë fati shumë e bukur, ku pavarësisht faktit që ju do të jeni në botën tuaj trililie tralala, fati ju do dhe ju sjell mundësi të reja të bukura shumë realizimi. Është ditë e bukur, shumë ditë e bukur për ta shijuar, për të kënaqur, për të zbuluar përsëri veten. Dhe për të pasur besim se gjërat prej këtij në vazhdim kanë për të shkuar edhe më mirë akoma. Përsa i përket ditës së mërkur, kjo është gjithmonë ajo pyetja, shekullore. Ta marr mos ta marr, ti flas mos ti flas, ta provoj mos ta provoj. Tani ju qeni meshkuj, e kam thënë shumë herë këtë letër, e kam interpretuar shumë herë. Tani çfarëdo gjë keni në mendje në lidhje me këtë femër, merreni si haroni, jo njerëz, nuk ja vlen të rini ta përpunoni akoma në mendjen tuaj, ju që keni konkretisht këtë gjë në jetën tuaj. Pra, mendoni në lidhje me një femër, doni të nisni një marrëdhënie të re, por nuk dini, do të thënë, rini pyesni kot po si do vej, po provoje të shohim si do vej, një kjo. 2. Në qoftë se jeni ndarë me një person caktuar dhe doni të riktheheni, po nuk keni guximin sepse do më pranoj, se do vej që do vej, përsëri të këshill do ja provojeni, po se provuat e mbani thjesht vetëm peng. Të paktën kur e provon e di. Po do të thotë jo, po të paktën e di. Juve femrat, çfarë të them, ju mendon ky çuni i bukur këtu, por ja, jemi në këto lloj dilemash, siç ju thash. Dhe derisa ta vendosi ai, në pritje jeni ju, se çfarë do bëhet. E hënë e martë e mërkur. E enjtja tani,
E enjtja është një ditë që për shumë prej jush ju ndihmon të zbuloni se kush jeni realisht, ose të kuptoni që forca juaj e vërtet buron nga kjo gjë që lexoni këtu poshtë. Pra, shumë e rëndësishme për të gjithë ju që ndoshta keni pasur probleme me çështje të tilla, për të tjerë pastaj ju godet si të thuash të një rufe duke ju bërë të kuptoni se jo nuk jeni mall për të shitur. Keni nevojë për marrëdhënie edhe për persona konkret në jetën tuaj, të cilët duan dhe pak ose shumë vlerë, parime, dhe jo vetëm një nat apo trupin tuaj apo nuk e di se çfarë. Pra, ajo çka realisht kjo letër tregon është se përsa i përket ditës së enjte ju zbuloni veten tuaj, forcën tuaj, pra dhe thash seksualitetin tuaj dhe forcën që buron prej kësaj gjëje, që do të thotë ju nuk keni për të shitur, ju e dini shumë se kush jeni, ju dini shumë çfarë force posedoni, por nuk doni që kjo forcë të shtrembërohet apo të përdoret për keq. Doni dhe ju të krijoni familje, doni dhe ju të jeni marrëdhënie të shëndetshme, doni dhe ju të bëni fëmijë, nuk doni gjatë gjithë kohës të jeni në të ekspozuar apo të përdorur si kukulla, e me radhë. Jo vetëm kukulla, edhe meshkuj pse jo mund të jenë në të njëjtën fazë të jetës së tyre, por që sido që të jetë, kjo gjë, këto gjërat më saktë kalojnë në përmendjen tuaj ditën e enjte thamë, po dhe shumë prej jush zbuloni se çfarë realisht jeni, nga çfarë paste jeni gatuar, sidomos për çështje të tilla kaq delikate. Tani, përsa i përket, përsa i përket ditës së premte, dita e premte është një ditë që do e ridim me ato ditën e enjte, duke thënë se nuk doni më të jeni të përdorur, nuk doni më të ndiheni të tillë të paktën, se dikush po ju përdor, por nuk ka qëllime tamam siç duhet në lidhje me ju, merr çfarë do nga ju, por nuk mendon për më tej dhe për më gjatë. Një kjo, në përgjithësi, pastaj do themi që ditën e premte do bëni shumë kujdes të mbroni interesat tuaja, shumë kujdes me xhepin tuaj, shumë kujdes me vlerat tuaja, me parimet tuaja. Ka persona që janë të paskrupujt, ju vjedhin sy për sy, ju përdorin sy për sy. Bëni kujdes pra, bëni kujdes të mos humbisni, ose mos humbisni të ardhurat, të mos humbisni përsa i përket financave më tepër, ose pastaj të mos keq përdoreni apo të mashtroheni nga të tjerë në përgjithësi. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku fati dhe universi ju do dhe ju jep një mundësi të dytë për të realizuar një jetë. Është një plan, është një projekt, është projekt i jetës tuaj, jeni ju plani i ri i universit. Çfarë do gjë qoftë, është një mundësi e re, është një jetë e re, është një lidhje e re, është një romancë e re, është një fëmijë që vjen në jetën tuaj, është një kapitull i ri që nis në jetën tuaj, mos ta zëm. Je në burg, del nga burgu, çfarë do bësh? Jetë e re apo jo? Ikën nga një vend pune, mbaron aty humbet siguria, por ama sidoq që të jetë nis një jetë tjetër. Jeni martesë të dështuar, mbaron ajo gjë, je dhunuar, je shkatëruar, ama shpëton. Je në një problem ku dëgjon shëndetësor, ta zëm, ku nuk shef të ardhme, po ja që të ardhme ka. Ose i kishe problem me financa, thoshe ti tani u shkatërova, po ja që përsëri të jepet mundësia për të rimu këmbur. Do me thënë, mundova t'u shpjegoja në çdo lloj forme dhe mënyre, është një fillim i ri, është surpriza, apo së të thuash, që të them, gjëja me bukur që mund të keni parë një jetën tuaj deri më sot, që të them, shfrytëzojeni, përdoreni në të mirën tuaj se cili prej jush, dhe përse i përket ditës së diel, dita e diel, mos keni frikë të jetoni jetën për atë çka është. Jini të vërtet, jeni të sinqert, jeni të guximshëm, tregojeni vetëm për atë çka jeni që në fillim, e keni kuptuar që tashmë besoj keni kuptuar pas kaq shumë viteve, që gjërat duhen thënë dhe duhen bërë që në fillim ashtu sikur se duhet. Pra, nëse fshet diçka nga vetja jote, nëse nuk e tregon që në fillim, futesh në telashe. Dhe kur vjen pastaj koha për të treguar se kush je, të tjerë ta kanë pirë lëngun, mendojnë se ti ky je vërtet, është e vështirë të rivendosësh për të përsëri, të qartësohesh përsëri, ke pranuar një mirë realitete që s'do doje ti pranoje, kështu që më mirë tregoni të sinqert që në fillim, në çfarë do lloj situate dhe momenti, dhe e dini që jeni vetja juaj dhe po deshi tjetri se sa ti hyni një vallje që pastaj përsëri e keni parë se ku ju çon dhe çfarë konkluzioni ka. Tani përsa i përket universit, keni nevojë për një ndalesë të madhe, atë që e tham, pra ndalojmë dhe rinisim nga e para. Sidoqë të jetë është një moment rifillimi, është një moment risie në jetën tuaj, fokusi, krijimi, progresi sigurisht, dhe po
sigurisht që këtu maten edhe hapat tuaja drejt së ardhmes dhe sigurisht që kanë dhe shumë rëndësi aftësitë e reja që zbuloni tek vetja juaj. Por si do që t'i jetë, ju duhet një time out. Ju a thash këtë gjë, ju duhet pak pushim, të kuptoni se pushjeni, se çfarë doni të arrini prej këtej në vazhdim dhe t'i merrni gjërat hap pas hapi, pa u nxituar. Në rregull. Kështu pra. Shumë bukur. Shumë bukur.